Mirëmëngjes dhe mirëmëngjes për gjithë ju të gjithë shikues të Radio Televizionit Ora. Jemi transmetim të drejtë për drejtë edhe për ditën e sotme, është e martë, data 23 prill 2019. Ne do të qëndrojmë deri në orën 8 ashtu siç çdo ditë me pasqyrën e shtypit dhe mbas me telefonatat. Shohim titujt e gazetës Koha Jon për sot. Opozita vendos protest në 11 maj. Lulzim Basha deklaron se kolegji i kryetarëve ka vendosur përmbajtjen e protestës kombëtare të 11 majit si një përballje popullore për të treguar se shqiptarët refuzojnë kategorikisht të vidhen dhe të qeverisen nga krimi. Fatura do të jetë vetëm e Edi Ramës. Historia me protestat masive popullore që kërkojnë largimin e qeverisë, ndërsa kryeministri ju përgjigjet me dhunë gaz lëcillës, nuk mund të vazhdojnë pafund në 11 maj. Skenari opozitar është që dhunës policisë ti përgjigjen me të njëjtën mënyrë me sulm. Kryeshkrimin e gjeni në faqen 2. Tjera shkrimen në brendësi, sot firmoset marveshja e koalicionit opozitar në faqen 2, Erisa Xhixho, kriza zgjidhet me qeveri transitore në faqen 6. Editorial, 11 maj rëzojeni kryeministrin ose ikni dhe vetë në shtëpi opozit në faqen 2. Analiza Fatos Lubonja, lëvizja e re opozitare shërben për qeverin në faqen 9. Kreu i Partisë Republikane, Fatmir Mediu, duhet për shkallëzimi protestave, boll më protesta paqësore në faqen 2. Projekt ligji, pronarës shtetëror, do të privatizohen nga qeveria pa ankand dhe pa garë në faqen 8. Dosier, nga Ilir Ekonomi, një grindje në Boston, udhëhecës shqiptarë që kërkonin njohjen e Amerikës, në faqen 11 e shkrimi përmbyllës në dita ndërkombëtare e tokës, presidenti Meta të shpëtoi mjedisin për një të ardhme më të shëndetshme të fëmijëve tanë, në faqen 24. Përfundoj me gazetën Koha Jon, do të zhvendosemi tek e përditshmja gazeta shqiptare, kompensimi i pronave 540 familjet që marrin parat, emrat, tokat e zëna nga ndërtimet pa leje, kush merr parat për truallin, përfituesit në Tiranë dhe në Rreth, Agjencia e Trajtimit të Pronave, dokumentet që nevojiten, formulari, karta identitetit dhe llogaria bankare aktive. Në faqen 7. Vdesgruaja pas lindjes pranga 2 mjekëve, Elbasan, komplikacionet familjarët pretendoj se kardiologu u vonua, 25-vjeçari ndëroniet, spitali Foshnja gëzon shëndet të plot. Opozita partiere patozin bledhë mbështetësit, sot zyrtarizimi i bindjes demokratike. Në faqen 4 e gjenit plot. Ndihmon grabicit e rinasit 4 në pranga në kërkimi aratisuri nga burgu i Trikallës, dy veta lyo furgonin, dy të tjerë ndihmua largimin e autorëve me një makinë tjetër, Rama, policia rriti forcën e goditjes në faqen 2 dhe 3. Opinion, od për zonjën tonë të Europës në faqen 20, por rubrikën opinionit nga Spartak Ngjela, targeti rus për Shqipërinë është shumë i vështirë në faqen 21. Basha me aleatët, opozita protest në 11 maj, plan i ri për dhe zblokim rrugve në çdo qytet. Në faqen 5, ish ministri jashtëm Bushadi kundër Ramës jo neglizhim vendimit të Holandës për vizat Schengen. Në faqen 6, ishmi 330 qershori sot skadona fati i KQZ-s, cilat janë 34 partit që do të hynë në zgjedhje. Në faqen 6 dhe shkrimi përmbyllës, intervista 16-vjeçarja nga Shqipëria si u prit, kënga ime në San Remo Junior. Në faqen 14. Këto ishin titujt e gazetës shqiptare, do zhvendosemi tek gazeta e radhës Shekulli me shkrimin kryesor. Thela mbi bisht, tenderi dyti veliet edhe 60 milion lek shtes për zogun e parë
fryen kostot e projektit për rehabilitimin e bulevardit Zogu I Parë. Bashkia e Tiranës hap tenderin paralel për mbikëqyrjen e punimeve në faqen 12 dhe 13. Tre grupe në grabitjen e Rinasit, 12 dyshuar si pjesëmarrës, pranga tre të rinjve nga Elbasani dhe një tjetri nga Kruja, të arrestuarit në lidhje me grupet Murataj, Kupa dhe të Klement Çales në faqen 4 dhe 5. Mbledhja po do nuk ndryshon strategji shpall protestë kombëtare në 11 maj, në faqen 6 dhe 7. Toga dhe zëna 540 pronarë përfitojnë kompensimin, publikohen emrat e pronarëve që do të marrin shpërblim për tokat e zëna nga ndërtimet informale përfituesit në 7 qarqe në faqen 14. Arsim shtyën datat e provimeve të lirimit nisin me gjuhën e huaj në 13 qershor në faqen 7. Koment nga Kastriot Çipi, prezumimi I pafajsis një mësim nga Trump, në faqen 9. Mirela Karabina, vendimet e fundit I qeverisë të lojnë krizën në universitet, në faqen 14 dhe 15. Skënder Minxhozi, në favor të kërkesave të paktit kundër arrimeve para zgjedhjeve, analisti komenton bërshekullin, paktin kombëtar të propozuar nga Kokdhima dhe sfidën e shprehur për të kandiduar për ball Veliejt. Olen Cezari, violinisti, për vendin tim, tinguj nga I gjithë bota, në faqen 18 dhe 19. Këto ishin titujt e shekullit që ndosemi në gazeta Tema. Titulli kryesor për sot, detajet e krijimit të bindjes demokratike dhe kush do të jetë në bordin drejtues. Astrid Patozi sfidon Lulzim Bashën me një parti të re në faqen 4 dhe 5. Zbardhen prapa skenat e mbledhjes në PD. Basha, zgjedhjet pa ne janë farsë, do vazhdojmë protesta popullore që ta rrëzojmë Ramën. Pasuria dhe problemet serioze me pastërtinë e figurës vuloset shkarkimi I Gani Dizdarit në faqen 6. Historia e panjohur e familjes së famshme shkodrane Çeka dhe si Mikel Çeka u dekorua me medalje ari nga presidenti I Francës në faqen 10 dhe 11. Fatmir Mediu, boll më me protesta paqësore, më duhet për shkallëzimin situatës, në faqen 3. Reportazhi në fshatin që strehoi grabicit e Rinasit, ku askush nuk pa gjë, në faqen 6 dhe 7. Editorial nga Merobaze, një shuplak shqiptare, nga shqiptarve në faqen 8. Humoristi Ukrainas, që çuditi botën dhe komedianët që zhvatën Shqipërinë nga Andrea Dangli në faqen 8. Lulëzimit I kanë mbetur vetëm krerët e degve nga Artura Jazi në faqen 9 dhe shkrimi përmbyllës opozita e vjetër dhe protesta e saj e fundit në faqen 9 nga Alfred Peza. Vendosimit e gazeta Dita nga Andi Kanana I letër, një fashisti nga nipi I numrit 72 në list, historia me kokë poshtë për ata që varen në idet e gabuara. Cili është numri 72 në listën e profesor Tufës. Historia një partizani që nuk ishte komunist, por që fali pasurin dhe punoi shitës pas çlirimit që talente si Tufa të kishin shkollim të mirë, të shkruani libra dhe të bëni lista. Ku gone poeti duhet përfshi me bujari edhe partizanët italian, ushtarët sovjetik, partizanët francez, ushtarët e britanis, ushtarët belg, partizanët çek, luftëtarët polak, luftëtarët meksikan, ushtarët e liberisë, brazilianët, kinezët, Australi, Kanada, Zelandere, Indi, Afrika Jugut, Greqi, Danimarkë, Egjipt, Norvegji dhe çdo pjesë të botës që kishte një logjik për dinjitetin e njerëzit. Në faqen 43. Kadrin të analizë për rishokët e kryeministrit nga Viktor Malaj deri ku shkon dhe ku ndalet. Rrugëtimi I mendor me gjithologët, pse mendoj se studiot e kadrinjve duhen dëgjuar me durim dhe duhen përbuzur për çdo mashtrim dhe falsifikim. Në faqen 4 e gjenit plot. Ishte në kryetari I PD-s, Patozi krijon një parti të re, Bindja Demokratike, që mund t'i bëj ati që linda I që vetë është duke vdekur. Në faqen 6 nga Arben Duka, e rëndë mjekët Elbasanit qojnë drejt vdekjes nënën 25 vjeçare pasi lindi foshnjën në faqen 13. Mojkom Zeqo, profile shekuj subjekte antike
në faqen 14. Tendinicis, moshat dhe profesionet rezikuara, mjeku në dita në faqen 16. Kur përzihen Plasari Rama me Marxin dhe me Leninin, analizë nga Dem Hargji në faqen 7 gjeni këtë shkrim përmbylljes. Këto ishin titujt e ditës. Zhvendosemi të liberale në kohën e pabindjes nga Arion Sulo, ethet e pretendentëve të vendit Bosch, të opozitës 24 orë para mbylljes së afatit të regjistrimit të partive në zgjedhje, tërheqja Rudina Ajdari dhe dalja e Astrid Patozi si protagonist, lindja e vështirë e bindjes demokratike dhe pse shihet si oksigjen për qeverinë. Në faqen 2 dhe 3, në gjeni këtë shkrim, kryesor në liberalën për sot. Strategjia Partia Demokratike, blokim akseve kombëtare, Lulzim Basha mbledh kolegjin e kryetarëve, shtohen protestat 11 maj te kryeministria. Në faqen 5, zbardhe skema, tri grupe kriminale vodhën parat. Në rinas të arestuarit, kushërinjë e shok të kokave të grupit të Klement Çalës. Detajet i gjeni në faqen 9. Projekti Youth Activism, mentorship i karierës, një po certifikon 125 drejtues gjimnazesh. Editorial nga Ervis Iliazaj, problemi Shqipërisë nuk janë zgjedhjet e ardhshme, por ato të kaluarat. Në faqen 7, koment nga Bernard Henry Levy, në Le Parisienët besonim se zonja jon ishte pavdekshme. Në faqen 6. To ishin titujt e gazetës liberale, zhvendosemi tek MAPO, përfundon afati zyrtarisht zgjedhje pa opozitën, tre skenaret e mundshëm, sot përfundon afati regjistrimit partive dhe koalicioneve politike për zgjedhjet lokale të 30 qershorit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Opozita përcakton datën 11 maj si protestën ndërkombëtare, mbarkombëtare dhe po paralajmëron për shkallëzim të saj tri opsionet që mund të çojnë vendin në zgjedhje normale. Në faqen 3 gjeni detajet e artikullit kryesor. Tri grupet kriminale që bashkëpunuan për grabitjen në rinas, hetimet sipas hetuesve, personat që kanë mbetur të lirë nga grupet e mësipërme janë bërë bashkë për të kryer ndoshta grabitjen më të madhe të ndodhur në Shqipëri. Policia ka ndaluar 4 të dyshuar. Në faqen 5. Krimet e komunizmit, Duria Koculi si u dënua 24 vjeçarje me grupin e Musin e Kokalarit. Në faqen 12 dhe 13. Komandimet, gjysma e prokurorive të vendit me drejtues tranzitor. Në faqen 2. Elbasan, vdes gjatë lindjes nëna 25 vjeçare, policia areston 2 mjek. Në faqen 5. Ekonomi, transparenca, çfarë mblodhi dhe si shpenzoi parat Bashkia e Tiranës në 2018, në faqen 9 dhe 11. Opinion nga mapo.al, pse është gjithnjë destinacion Shqipëria, në faqen 7. Listat e hapura, peticion për ndryshimin e sistemit, jo më pushtetit e kryetarët, në faqen 4. Në rubrikën e komentit keni dy shkrime. Ndarka e vështirë Merkel për ballë Mogherinit, Ramës, Thatçit dhe Vučić, në faqen 6, dhe shqiptarët e bojkotojnë vetë veten, në faqen 7. Përfundojmë edhe me mapën e cime standardin mbledhja e kolegjit të Partisë Demokratike. Opozita intensifikon aksionin, protesta kombëtare në 11 maj, strategjere me mosbindje civile nga entja blokohen në rrugët, sot zyrtarizohet koalicioni opozitar, PD marrveshje me RSI-n, PRON, LSZK-n, PBDN-n, PA-n, PDK-n dhe PDU-n, Basha, në kolegjin e kryetarëve, zgjedhjet pa opozitën janë fars. Në faqen 3 gjeni këtë shkrim kryesor. Kthimi i vizave për Shqipërinë, Bushati Ramës, lexojeni mirë votimin e Holandës për vizat, gabim fatal, etiketimi si vend racist. Në faqen 4, tror mbledhje bindja demokratike të Liqet Hajdari, Patozi në krye të partisë së re, Lubonja, Shërbim, Edi Ramës. Në faqen 2,
Po na vrasin në njerëz, po na deformojnë fëmijët fizikisht dhe mendërisht. Nga mentor Kikia, trau Irina si duhet ngrihet sa më parë, nga avokat Altin Goxhaj, të tjera shkrimi opinion, Kelir Meta, mesazhi për ditën e tokës, dalin ndërtimet pa kriter në faqen 9. Pse sulbohet Visazhiti nga persekutorët e tij, sot me poste të larta nga peni shqiptar në faqen 14. Grabitjen e Rinas, policia identifikohen 4 autorët e grabitjes servisi 1 pik kyçe për hetimet në faqen 6 dhe 7. Gjali rënd humbi jetën një orë pas lindjes 25 vjeçaria, familjarët akuzojnë mjekët për pakujdesi në faqen 8. Pra Baskena dështon marrveshja me Turqit, ministria hapgar për aeroportin e Vlorës në faqen 10. Problematika pse ikin shqiptarët në punës, mjek mësues marrin 80% më pak se rajoni në faqen 11. Kemi përfituar me Gazetën Standard dhe Cime Telegrafin. Neokolaboracionistët nuk i poshtrojnë dot herojnët. Ekskluzive për Telegraf, ja lista e plot me 265 komandantët e brigadeve të lanç, të cilësuar si kriminal lufte nga Instituti për Krimet e Komunizmit dhe sponsorizuar nga Qeveria e Majtë e Rilindjes. Në detajet i gjenit plota në faqen 4, 5, 6 dhe 7. Koalicioni opozitari për do sot në shkruet marveshja, ja partita leate me diju të radikalizojnë protestat në gjithë vendin, në faqen 2. Këta po na vrasin me ndorë Kikia, tregtar që na shesin kancerin, mishi me hormone, buka, krunde, qumshti dhe perime me kimikate. Në faqen 14. Këshillin drejtues i RDSH-s, ku vendi fut në krizë. Këshillin drejtues të RDSH-s, 6 antarve u kam baruar mandati, por ende nuk po votohen nga parlamenti. Në faqen 10. Aktualitet, 3 kontener me kokain në Malt ishin nisur në Shqipëri. Ministri Çuçi aplikoni për fondet e skemës mbështetëse, Luciano Boçi, pushteti i shkruan krimit letër falenderimi, hyqme zane, demokracia për lindje për diktaturën. Faqe 3, 11 dhe 14. Shans i ri për azil kërkuesit e refuzuar, qeveria Gjermane ndryshon ligjin për azil, personat që ju është refuzuar kërkesa mund të përfitojnë leje qëndrimi, punësimi, studimi, falë statusit, doldung, ja projekti plot në faqen 15. Mjekësia Nila Kalleshi, ja 25 ushimet më të mira për zemrën dhe koronaret, 10 arsye pse duhet konsumoni ujë me kanel nga parandalimi tumorit e KI i Parkinsonit, ja përgatitja. Opinion dhe koment, nuk votoj pa opozitën në zgjedhje nga Akademi Kardan Fuga në faqen 10, liria primitive në Shqipëri nga Kujtim Drishti në faqen 10. Përfundoj me Telegrafin e Cimerët Don, revolt në 11 maj. Radikalizim protestave nga Entja, është kjo shkrimi kryesor. Arestime farës për grabitjen e 10 milion eurove, Rama kërkon Koka Turku, skandal shtetëror për të fshehur grabicit e vërtet të 10 milion eurove. Hapen burgjet për zgjedhjet, çfarë po planifikon Rama me ligjin e rikthyer për amnistinë, shkrimin e lexoni në brendësitë të Rilindjes Demokratike. Me do zhvendosurit e integrimi, intervista në kryetare së LSI-s, Erisa Xhixho, kriza politike, zgjedhjet vetëm me qeveri tranzitore, pa Edi Ramën, opozita kërkon vetëm që zgjedhjet të jenë të lira dhe të ndershme, por të mos jenë bandat apo krimi organizuar që të vendos për zgjedhjet në Shqipëri. Në faqen 3. Intervista Flejta Kërpaçi, qëndrimi opozitës si palëkundur qeveri tranzitore e cila garanton zgjedhjet të lira dhe të ndershme, në faqen 2. Për parim Spahiu, Rama shkruan dhe përmend gjithmonë policin harron që jam pun hetimore të prokuroris, në faqen 5.
Në të gjithë sektorët, madje edhe në shtet, Eurostat, shqiptarët me pagën më të ulët në rajon dhe Europë. Në faqen 4, bien investimet e huaja në Shqipëri, konfindustria, nuk konkurojmë dot, as vendet e rajonit shkrimi përmbyllës e lexoni në faqen 2. Këto ishin titujt e gazetave në këtë pjesë të parë të emisionit Ora juaj për këtë ditë të martë datës 23 prill 2019. Ne jemi rikthyer tashmë në studio dhe do të vazhdojmë emisionin me telefonatat në 04-2344-720 në 069-670-2424, dy numrat tanë kontaktit, por poshtë mund të shkruani edhe në rrjetin social Facebook për shto problematik, për ata të cilët e kanë pa mundur që të gjenë linjën e lirë dhe të telefonojnë drejt për drejt me ne. Ne kemi telefonatën e parë për sot. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri. Po, ti ka më shkri më kur kjo dhe të reshe u këtë se arkave. Gjithë institucionet me pushim, a jo nuk i lenë pushim. Si ka më shkri as ak, as bi as fejr, as bajram, as bi dhejr, as. Për ku bëhet fjallë, zotëri? Kjo dhe të reshe u këtë se... Po ku, pra ku? Këtu, në Tiron. Po pse nuk keni bërë pushime? Nuk ju kanë dhënë pushime për festa, zotëri? Gjithë se shosionet bëjnë pushime, aja në Milen. Po pse? A, të shë e ditë. Ju jeni pjesë e UKT-s? Po. Po qëfar, ju ka thëndë një argument që pse nuk ju lejojnë, apo jo? Jo, vështë me danë punë, dhe më rëtë me dhe rëtë, ma në puna. Të gjitha, apo disa? Akatore, gjitha akatore. E në guptoj. Ok, faleminderit zotëri. Gjithë mirat, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Mëngjes. Mëngjes zotëri. Zotëri. Urdhëroni. Po, desha të shtroj një pyetje dhe do t'i japësh vetë përgjigje. Do t'i japësh vetë përgjigje? Jo, jo, do t'i japësh vetë përgjigje unë. Po, pra juve. A ka më të fi? Po. Që korrupsioni 3 dekade shqiptarë të ndërtoj zgjedhjet e lira. E ti si është kjo? Kjo është që tu kesha dhe në fund nga pastësia parimeve dhe të minosh demokracinë. Po si ishte mundur që një politik që nuk e bashkon dot morali dhe etika, dija dhe shkenca, të cilat kur bëhen së bashku, bëhet demokraci vlerash, pra ndërtohet një hierarki vlerash, si ishte mundur që studentët, alternative të cilëve në Shqipëri duhet të triumfoj, e ka larguar këtë politik me atë intelektin e vetë, të mosteni në inteligencën, dhe këta përsëri kërcenojnë Shqipërin me përshkallëzime, me e të tjera gjëra që të çuditësin, me bashkime krerësh, pa elektorat, po me disa militant që janë të përjetëshëm, të cilët nuk juftojnë këto që të thash pak më lartë, po nuk mund të ketë, jo, përfundimisht, se do të dasë shumë shkurt edhe të sprava, përfundimisht, nuk mund të ketë zgjedhje të lira dhe të mos gënjet njëri me këtë vënd, pa u bërë epoka e re e drejtësisë. Kjo është e para dhe kryesoria, sepse virtuti të që kanë cilësuar... Dënimi i krimit elektoral në kodin penal nuk ka munguar, ose kam përshtypjen që kjo është çështje vullneti pastaj. Më shumë se sa drejtësia është çështje vullneti, e kupton se po qëse do bën jo të lira dhe të ndeshme, dhe më pas do të funksionojë drejtësia ku qëndron. Ku qëndron, më kupton? O Klodi. Po. Dëgjoj, një gjë duhet të kemi mirë parasysh. Pa u bër qytetari pjesës gjithë e votës lirë, pra, vetëm kështu vota bëhet morale, vetëm kështu politika bëhet morale. Po, pra, po, kjo ka të bëjë me vullnetin politik të palëve në radhë parë, sepse... Po, vullneti politik bëhet kur ka konsensus politik dhe... Kur ka po, pikrishma, dhe kjo, edhe konsensus i politik pjesë e vullnetit është? Jo, konsensus i politik këtu është vërarë nga korrupsionin nga partit familjare nepotikët. Me qartë. Okej, faleminderit, gjithë mirat. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Është larg bërë 04-2344-720-069-670-24, dy numrat tanë telefoni, kanë filluar dhe mesajet e pare në faqen zyrtare të
ora juaj edhe për ditën e sotme, ndaj mos ngurroni, edhe aty do të merren të gjitha shqetësimet që ju shprehni, do të merren konsiderat nga kolegët tanë të emisioneve, në departamenteve përkatëse për t'ju marrë telefon dhe për t'ju pyetur mbi problemin që keni parashtruar aty. Presim telefonat. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë mëngjes, zonjë. Kisha një problem me të keqe nëna. Nga telefononi ju, zonjë? Për atë të kam marrë tokën në rrejma të Lushnjës. Nga telefononi ju, zonjë? Nga Lushnja? Unë jam një nëne nga Pogradeci me të keqe nëna dhe kam marrë aktin e tokës për 6 veta. Dhe nuk me i pete drejta, më kam përsa dokumenta, më thanë futi në bashkit në Divjakë, më thanë të të komunës e rrejma, si atë taksin e kam paguar. Dhe i kam nisur në bashkit, atje më thani që nuk e përfiton se dhe ta marrë një thirë në tokën e shtetit. E guptoj. Tu bëftë nëna, unë më të mora një për para, po nuk më doli njeri. Keqe, dhe unë jam dhe prak, s'kam për vete, kam 6 fëmi, ku do vi të shenë ata? Për sa kohë është? Udo? Për sa kohë është për ballin me këtë situatë? Unë rinë po gradesë, fëmi ti kam të iku. E kuptoj. Mirë, lini një numër telefoni, zonjë. Numri telefoni 069... Po? 69... Po? 26... Uh-huh. 78 dhe 0. 780, okej, zonjë, faleminderit shumë për telefonatë. Okej, që na e putë nga fort, bukuroshi nënës. Shumë faleminderit. Presim telefonatën tjetër, alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, Klodi. Mirë mëngjes, zonjë. Përshëndetje. Ju uroj një ditë të mbarë. Faleminderit. Unë të sëri doja të ngrija shqetësimin tim, e kam dritur sa herë dhe nuk kam marrë këto kose, u bëm edhe si i thonë do njëherë fjallës. Baja duke folur, po asë një përgjigje s'kemi marrë, Klodi, për kartonin e statusit të naftetarë. Me dhjeti? Nuk e tim tani. Nuk dëgjojmë asë një gjërë, asë në gazeta që të flasin apo të thonë diçka. Me të një kanë dhe në arrest, e dhanë atë kartonin, edhe gjyshin që i hodhe në rrugë pa drejtësisht, dhe akoma nuk kemi marrë asë një përgjigje, asë kush nuk nga kërën përgjigje, për këta punojnë si kanë hedhë në rrugë, që janë të sëmurë, nuk dim tani, Lodi, asë një përgjigje nuk kemi marrë. Base, në ditët në vazhdim, base dhe ju mund të, gazetarët mund të informohen nga dikush nga ata të Alpetrolit edhe, në përmjet ju shtë pak sënë të marim në një haber të mirë, kur i thonë, se se dhe presë të punojësit, bashorti është i smurë dhe... E di, e di situatën. Edhe këshu, i shala marim në një haber të mirë të pak sënë të fillojnë dhe të japin ato lekët e statusit që u takojnë, janë pjesa shumë drejt, shumë drejt. Shumë naftës, që ata kanë punuar dhe tani ndodhe në krevat, tani ata i din mirë gjëra dhe duhet ta mendojnë këtë që punojnë si të mos ngelen pa kënaqur, sepse ka dhe të tjerë që e kërkojnë statusin minatorët, kështu që ata akoma nuk po vazhdojnë me naftëtarët që u adhanë. Kështu që urojmë që dhe këta ta marrin dhe ata që u takon minatorëve me gjithë shpirë ta marrin se shumë janë drejzojnë. Që frontet më të vështira që këta punojnë tani, shumica dhe kanikur janë larguar nga jeta, po të pakën t'i gëzojnë fëmijët e tyre se kanë qenë në proceset më të vështira të naftës dhe urojmë me gjithë shpirë që t'i marrin, sepse janë vërtet të lodhur nga ajo. Okej, zonjë, pa tjetër edhe ne do angazhohemi në këtë me shqetësimin tuaj. Shumë faleminderit, zonjë, për telefonatën. Faleminderit, një ditë të mbarë. Edhe për juve, faleminderit, gjithë mirat, presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë mëngjes, zotëri. Mirë mëngjes, jeni të shkojnë. Shkur do flasë. Po, urdo. Kam vetëm një diçka. Këta politikanë tanë, qëfar halën kanë, ka halën e zgjedhjeve të ajuvi, vota ta, apo ka halën e pasurisë, sepse të gjoj për den, që ne kemi votat, kemi kaq milion votus, pse nuk futen zgjedhje? Po flasë për të tjate, për të majtë, një, e dyta, të gjoj moni, e thotë fëmijët po ikin jashtë, ku i ka vajzat e saj ajo? Janë dy gjëra krejt të ndryshme, pra. Me, urdo? Janë dy gjëra të ndryshme, ato, që s'ka në një... Moni thot, që i kënë njëzit jashtë, që s'ka në ta. Pajzat e saja, ku i ka, me qa i ka qura, qa pasur? Nuk i ka në azil, më zotëri, i ka me studime në shkollë. Më falë. Po pra po, a e thot, mos u largoni, mos kërkoni azile, mos u ikni nga Shqipëria, mos e braktisti, jo, mos studioni. Mi
kanë nja 20 vjetë, kanë ikur gjinë 90 e 7. Po. Në jashtë. Po punojnë me gjake me tjerë. Edhe nuk kanë bërë pasurisi që ka dhe moni. Da i gjeti këto lekë moni. Po ku e di, shkoni kërkoni logarimë, zëtë, pëse na pjusti neve? Jo, së pjusti, po ta pjus poplin unë që mbirën pas asaj. Po pra, edhe ata që pyet, leta pjusin, letë shkojnë të kilët DKP-ia, ja u jep të gjithë pasurin e politikanëve, zotri, di, është një institucion shumë i hapur në fakt. Ata kanë halën e pasuris, nuk kanë halën e votimeve. Ata kanë halën se digjën e pasurin. Okej, okej, edhe unë, ndërsa unë kam halë të gjendo një qytetar që është shqetsuar për problemin e vetë. Po ja, për problemin këto jam. Po s'është ky problemi, zotri, se s'ka njerëz të hambuk. Juve bëni tani pyetje, më duket se keni vënë terezi dhe pyesni ku i ka ky pasuri, ku i ka ai. Shkoni në ilë DKP-i, zotri, dhe pyesni. Ata nuk vinin pas politikanëve. Nuk, jo, më jo. Ka njerëz që i kemi ndihmuar dhe do vazhdojmë ta bëjmë gjë të tillë, zotëri, kështu që mos ta shpenzoni shumë kohë televizive. Falenderoj shumë për telefonatën. Gjithëmirat. Presim telefonatën tjetër. Alo, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Më erdhi keq pak për atë nënën, për ato tokat. Ai më shqetësoi dhe ju u mundova të merrja në telefon. Po, i thua asaj nënës. Po nënë, ato toka e i pushtojnë pushtetarët. Është e vështirë t'i marrësh. Ju lutem, lodi, medjave, i bëjnë publike këto gjëra. Se gjina, është një fenomen që nuk i ka ndodhur vetëm asaj, po ndodhë gjithandej zaptimi i tokave. I shkrijetarët e komunave kanë bërë namin, kur them kanë bërë namin me toka, me kodra, me ullin, me gjithandej kanë zaptuar çdo gjë, prandaj mediat t'i bëjnë publike, më vjen keq, këto gjëra më shqetësojnë, më asarojnë nervat. Faleminderit gjithë. Faleminderit. Presim telefonatën tjetër. Alo, mirëmëngjes. Alo? Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonjë. Mirë. Jam i zërin nga Izberishi, po të pysë për këra në tim, mësë u putën të dalë të gazetën se na intereson këtë punë. E përmendin njerë një fjallë dhe s'po bëtë gjë, si si është. Po pra, do më thënë, për amnistin, thadë? Po, po t'i di. Po, është përgatitur një draft të zonjë dhe pak ditë për barë, nëse keni ndjekur. Vetë Ministrja Gjona i tha se do të tentoj që ta kaloj sërish. Para zhjetive, a dhe që bërë një këtu, sa për ndjerë këtu. Oke. Po. Oke, falemderi. Falemderi, zonjë. Ndalimi telefonatën tjetër, alo, për shëndetje. Alo, mirë mëgjesë. Mirë mëgjes, flisni. Alo. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes, zonjë. Jam një zonjë. Po. Që rrinë në Sarandë, kam 2 vjetë pa drita. Pse? Lika, në rrinë e qurë drita, se nuk i pagonja do të stisha, dhe burën e kam të smurë, vete smurë. Vajta 2 vjetë pa drita edhe ujtë. Nuk ma lidhin me, ati rrinë në shpit botëri, kam ajdu në bashki, kam bërë dokumentat din në nëndorë, edhe nuk më japim zidhje. Më thonë, bëj si të besë, më thonë, unë të rri pa drita ati, pa ujë, edhe shpis kam ati, edhe ati në gusht jam, në fabrikare, sa jo smarë do të ajer ati. Po për bërë, qëfarë zidhje kërkoni, zojnë? Unë kërkoj zidhje që të... Për shpi kërkoj zidhje, ka vajtu atje, më thonë, s'ka fonde bashkia tonë që t'japin shpi të të thonë. Po ju keni jetuar me qëra? Po s'jam me qëra atje, jam në ruajtë atje, e s'pa shpi pare, ja agjës t'a shikoni një, t'a vëjzikoni një. Po pra, po ku keni jetuar zonë që thatë jemi pa drita, ku jetoni ju? Në Sarandë jetoj. Po pra, po jeni në shpi me qëra, keni shtupin tuaj? Po se kam timen atë. Ku shë ka pra? Ate ka kunata ime, po mi ka një që korellin atë, se s'kisha letë që ti paguanja, se s'më dini për atë, nuk më dini... Pra ju kërkoni që të futeni në politikat e strehimit të bashkisë, apo jo? Për të përfituar bane sociale? Edhe qëfar ju thonë në bashki, po pëse si, e i keni bërë dokumentet? Nuk ka thonë dhe bashkia thonë që t'japim ty shti, thonë. Po e pra se, do më thonë, shtëpia nuk jepet në kuptimin e veçuar se do apo kërkon një familje. Ka politika socialet të cilat bën dokumente dhe përfiton bane socialet. Qëfar ju kanë thonë për këtë pjesë? Po, mja
japin asë një farë zidhjes, po më japin, më vete atje më për qëllin. Ne e bëjmë telefoni, zonjë. Ja ta marrë në me telefoni të nga burit. Po të lutem, mos më vono shumë se nuk kam shumë kohë, zonjë. 069. Po. Për e të pet të jaj. Sa mirë i the? 26. Sa? 26. Po. Dhe gjo, po pse nuk merë vetë bashkëshorti, po ju le juve? 32. Po. Po të numën, në fund, spekëm. 16 në fund. Okej, kërkoj dhe ndjes bashkëshorti, se mos nështë ta i prishim gjumin, apo është zhuar? Jo, nuk jo, i prisha gjumin burrit, unë po e atë. Okej, mirë zonjë, të falenderoj shumë për telefonatën. Faleminderit. Gjithë mirat. Presim qytetarin tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, zotëri. Alo. Urdhëroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, si jeni, Vladimir? Mirë. Flisni, ju lutem. Unë flas nga Korçë, a? Po. Desha të pyes, desha të them një diçka në lidhje me këto sigurime, me këto sigurime shoqërore. Me pagesat e sigurimeve shoqërore, që të paktën ka shumë njerëz që nuk i kanë paguar dot, për shumë arsye, sigurime shoqërore, dhe jam vetëm shumë vite. Unë do desha që të kishte në mundësi nga anë e qeverisë për të gjithë, që nga 90-a të paktën deri në 2000-a, cilët, njerëzit të cilët për arsye të ndryshme edhe kanë kapur nga një punë, po nuk kanë paguar dot sigurime shoqërore, po dhe nuk kanë patur mundësi dhe të punojnë. Po. Të mbulohet një diçka nga shteti. Po dëgjoj, zotëri, ka një gjë, domethënë 2000 sepse po, e di çfarë mund të bëhet? Ka një përqindje shumë të madhe, po, halo. Po, të dëgjoj, po e di çfarë mund të bëhet, unë të kuptoj, po çështja është që pensioni është kontribut, zotëri. E kupton dhe nuk mund të përfitosh nëse nuk ke paguar. Domethënë janë disa gjëra të caktuara. Ndërsa ajo që mund të lehtësohet, është ndoshta në këndvështrimin tim që të falen kamat vonesat për shembull të pensioneve dhe të paguhen aq sa çka kanë për të paguar ose aq sa duan për të plotësuar. Sepse e kupton tani domethënë të japësh pension dikujt tjetër mbi kurrizin e një tjetër pensionisti që ka kontribuar, kjo s'mund duket edhe aq fair. E kupton? Deri 2000 njerëzit mirë, më dëgjoj. Po ule zërin e televizorit, se dëgjoj me vones, ule pak zërin e televizorit. Një antikap që të gjithë njerëzit edhe s'kam pasur shumë njoje, shumë dituri për të punë. Po mirë, ne ti paguaj sot se. Ka një 50%, mendoj. Do me thëmë që nuk e kanë patur këtë gjedhe. Duhet bëhet një diçka, mendoj. Kaq kisha. Okej, faleminderit zotëri, falenderoj shumë për telefonatën. Gjithë mirat ditë mbarë. Ndalim telefonatën tjetër, alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Sot janë, përshëndetje. Desha të ngrej dhe një shqetësim tjetër lidhje me burgun e Qazbarit të Funksajës. Në dritën e fakteve të reja në dalin edhe disa ekzekutorë në burgun e Qazbarit që kanë marrë pjesë në krime. Rojnë apo nuk rojnë këta janë Aleksandër Gojanovski, Rizat Gjafa, ta kanë kryer monstruozitetet atje, Montaja këtë ta di mi para se të bëj shkrim në gazetë. Ka qenë i urdhëruar nga Montaja apo nga dikush tjetër se rësi ka, krimet janë kryer. Por Aleksandër Gojanovskin dua të them diçka. Në vitet 92, kur Zoti Berisha mori pushtetin, ky ka qenë shefi aviacionit. Irinazit, nuk u ndëshkua kur për monstruozitetet e ti. Dhe ka masakruar të burgosur duke i thyrë në mes. Edhe ky është një apel për gjithë komunë shqiptarë, për gjithë bashkëvuesit, që këta element nuk ndëshkuan kur, Montaja duhet flasë me baza, nuk duhet flasë në tim. Dëshmit e Visar Zhitit, apo të Bedri Bloshmit, apo të Dush Martinit, apo Gjevdet Pashës, janë mëse dëvërteta, këta janë gjallë akoma. Ne për të jemi në gjyqë ditën e nesëme. Nuk duhet flasë Montaja në ajës. Janë kryer këto krime. Edhe për këtë duhet përgjigjet. Qoftë dhe në Gjermani e t'i kuash. Mirë. Okej. Kërë që apelin për gjithë burgosërit e ati kampi kam keq. Mirë, në ndalimi telefonatën tjetër, alo për shëndetje. Mirë më gjezë, Andrej. Mirë. Mirë. Në gjithë, ko mua pa të reja o gadi një mujë. Nga telefononi ju, Andrej?
në Shjavu, për Ndurës, e Luizmi. Po. Edhe më thej që pojnë me ata gazetarë, që po ka 4 vjetë të pudër e dhe në Luizmi, hajde sot, hajde nesë, hajde sot, hajde nesë. As takime me drejtore me ata gjënë nuk po bohën, no. Për tek. E guptoj. Okej. Pa që mund shi, jo. Po dashojm se janë çështje që janë në procedurë zotëri dhe po gjithsesi do mbetemi në kontakt. Falenderoj të uroj një ditë të mbar. Ndalim telefonatën tjetër, alo përshëndetje. Alo përshëndetje, mirë. Mirëmëngjes. Tash do të një thënie të bukur. Njerëzit me zemër të artë gjithmonë sillin dritën në jetën e të tjerëve. Një prijatësime do t'jesh edhe ti. Faleminderit. Se ka qenë i malli Zot. Sigur mos ishte një grush njerëz në botë. Taman njerëz do t'ishte përmes toka dhe shilla. Po janë një grush njerëz që e mojnë botën mos më përmes. Po. Tash ti du t'falenderoj. Kam pas plan ka herë, po më kam rrë ftruni më aftëve, s'ka problem. Vajzën a zemë hajtarit, rutina, mos të bëjë. Ka kryu më duket partijin e re. Jo. Ha? Jo, nuk është pjesë. Partijin e re. Jo, pra. Jo, nuk është ajo, zotëri, të lutëm, që mos gabosht, nuk është, do më thënë, pati një iniciativë në fillim, por është tërhequr dhe është Astrid Patozi që e kryeson. Po edhe ta falendore Astrid Patozi, okay. Është mirë, kam falendru disa herë. Okej, dakord. Ndërsa Rudina Idali është tërhequr, ndoshta përkohësisht, ndoshta për gjithmonë, nuk e dim. Çfarë si ka? Pasi problem se i Zoti është ai që e shkel i pari se me drejtues zbukurua kullaj kret. Ja falenderoj prapë se prapë ata edhe këta. Okej. Okay. Si është vendos. E kuptoj. Se më kujtohet në 91-shin. E kam pas shansin të flas këtu, edhe të lutem për Zot. Nuk je tërhe kurse si në botë. Të rrezikosh për njerëzit. E kuptoj. I gatshëm. Tashi, se ka prijatini si kanë qenë moderatori, i kanë marrë një fjallë për t'i shpetu, një fjallë për partit, i kanë kalu një fjallë në misionet tjera speciale. Teshti, t'i skepër nuk kurse si mbot. Teshti, më kujtojt me në 91-shin, ishte opozita par pluraliste, Pjetër Arbnori, Dritpas, Azem Hajdari, edhe këtë tjetë më kujtojnë një fjallë, arritën parën, jo me qytetarë, më qytetarë që lanë me punu në tokat vetë, në punë vetë. Ishë në parlament, atë ishte lufta. Edhe bile se harroj kur në gjithë pasta se Majdari u thotë, u drejtojtë. Nuk do t'i hani qëshijat me partijnë e punës. Po, bra. Edhe e vërtet doli që ashtu. Po ashtu, në 2019 doli vaza e se Majdari. Ka thënë Pjetër Arbnori, kush ka qenë, ka përqenë. Faleminderit gjithë mirat dhe për ty, presim ndërkohë telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes, Kloti. Mirëmëngjes, zotri. Jo, unë kam në shera para që të marë. Faleminderit, kënaqësi. Po? Kam një problem, du me diskutu me ty, më është një gjithka qyvetare, e këpëton? Dhe shi, nga 90-a, e këte, ne shqiptarë që shkumit a dije shumë shqiptarë tjerë, Morën motorinën e motosiklet voskët, 50 kubik, 29 kubik, dhe asë 50, jo, kupton? Mi po, ka që vjetë i morën italian të fatën, fatër e fatën makina, se nuk fatën shqiptarëve shkretë, kupton? Po. Edhe, mi po, ka që vjetë shteti shqiptarë, si Berisha, si Nanos, si tjetë të një, si nuk morën i herë një iniciativë, me hapë një me lanë një film gazetë, me registru këtë motora, se e më paletra, kupton? Po që i majnë shqiptarët e shkretën e vëshpje si arën baleje, më a kuptan? Po. U legalizun palatë, u legalizun dhjele, u legalizun toka që u gëbitën. Pse nuk apin i zyra të dyke spekreati, me shkush e i qytetarë i shkretë, ta registrojët motorë, lezot numre aty në të lajo, motosikletës e voskët, nuk është faten nuk do në atë gjo. Po pse unë kam bërë... Legalizohet, bon me letra, se i majnë njerëzit me frikë, kuptan? Po shko pyet njerë se kam përshtypjen që për motomjet e kaq të vogla s'ka nevojë për regjistrim, ndoshta nuk e di se kam si. Unë kam këtu për atë, pse të mban si më qenë an palet, për gjykon njerëzit pa gjynaf, e kupton. Ai nga rrethimi i qytetit shkon në punë ose vjen qytet, bën në qumësh në gjoh, gjynaf, pse njerëzit mos më pas këtë drejt. E vëroza nova atë në 84-ën, i bllokoi 6 muaj, dha një oftim gazet lokale, shku njerëz u paraqitën në regjistrim motorrave dhe në rregull, e kupton? Qartë, qartë. Mos më bëhet punë. E kuptova.
në ide, ke kupton? Faqë u zjabe, bërë... Jo, absolutisht jo. Në kaq vjetë për ndesh me afan, për pritë për thot dikur, që asë një s'ka marrë me, me njoftu dhe punë. Ok, naf. Ok, falenderi, zotri. Më faqë që të futëm i temë... Jo, more, s'ka gjë. ...që vërte, dhe ka shumë shqiptarë që i kanë të gjona. Ne kuptojt. Falenderi shumë edhe njërë dhe të uroj një ditë mbarë. Falenderi për telefonatën. Gjithë mirat, presim telefonatën tjetër. Alo, mirë mëngjes. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë mëngjes, zotëri. Isha të di, zoti gazetar, sidomos nga kryetari i bashkisë tonë, edhe nga kryeministri, nuk e di, një 10 vjet, jo se duun që të më falin, sepse unë jam një qytetari i Tiranës, jam invalid, nuk kam pas mundësi të paguaj ujtin, edhe nuk kam që ta paguaj ujtin, jam kreditor, edhe dua që të më o të falin ato debitorët ose ta bëjnë si që bënë me dritat të paktën të paguim ato 20% që më kupto? Me qartë. Nuk e di, do dali Erion Velia të paktën me një si them me një fjalë të na i fali debina. Të na i bëjmë me 80%, nuk e di se si. E kuptoj. Faleminderit. Faleminderit. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, lutem. Mirëmëngjes, zotëri, mirë sa erdhët. Nga Piqini ju flasim. Po. Kam bërë aplikim për legalizim shtëpie në 2014. Shkova patalon takim me drejtorin Elbasanit Aloizit në datë 28 mars. Ndërko, jemi tre vlezër këtu me qifikat përësie të topës tonë. Edhe një nga vlezër të doli para vitit bi, mujë vetëtor. Ne dy tjerë dhe jo, kishe lojnë të akim e datë 28 vetëtor me drejtorin. Së pësta shkova atje, do se ishte gati, më thotë, ka ndryshu ligje, thotë, nga 12 metra, thotë që ka qenë projna që në të kanale, ku dihon lume, ka shku 20 metra. Aja nuk ishte vërtet në matin që kam bëhë këtu, sepse unë jam fakt ke proj, që quat proj i Peqinit, që është shumë, për të tesa që jonë, në, është pru që nuk prish punë, është pru që është nën shpi poshtë. Aja dhe këj pru është një fët në... Edhe qëfar argumenti përdorën që nuk ja u kanë dhëndë, më thënë që mund të... Po, më fa që duhet vim të verifikojmë prapë, sepse po shumë mirë. 12 metra ka shku 20 metra distanca me proj. Po kjo është i proj që nuk ka lidhje fare sepse unë nuk jam nën proj, jam si për proj me shpinë. Edhe banesa ime është 17 metra me 18 metra nga proj. E kuptoj. Me kodrën e projit si për mete. Dhe kjo është i proj që këtu ka shpinë gjithë 500 ma me të projnë e ishtë shumë proj vjetë. Po mi kanë ardhur tani për ta verifikuar? Jo, s'kanë ardhur, nuk kanë ardhur fare, absolutisht jo. Nuk ka nërës. Po të dali një vlaj, mos të dali, dhe që nuk është për të po gjelos tu, po... Që kuptimi ka mi fjallë në vjetori që i doli tida në muin prill që i me një të shti. Okej, ne edhe do pyusim, por gjithësi në lejnë numër telefoni, ne do pyusim, por nuk e di se si do veprojmë më vëmë. Gjithësi për me rak lejnë numër telefoni. Po, këtë di. 069 320 1717. Po, emri, mund të lini si e keni ju? Emrin mund ta lini? Po, Altin Guri Muke. Mirë Altin, do pyesim tek Aloizin dhe nëse do kemi informacion të sakt do t'ju kontaktojmë telefon. Të falenderoj shumë për telefonatën. Gjithë mirat, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Jo, jemi mirëmjes. Mirëmëngjes, zotëri. Las, po i shkoj drejt. Po zotëri, mirëmëngjes. Kam marrë për problemin e ujit. Edhe kur na pikëni detyrat na nuk i marrin ato kërkesat tona. Vetëm kur nuk flasim në tem, nga marrë e gazetari, edhe më laki përgjigje, dhe të flasa me e prorë, si mund dhe prevet. Pa, për ju ka thënë që do flasë edhe do, sa kohë ka që ju ka marrë gazetari? Ju ka marrë ditën, para 4 dishtë të marrë, 5 dishtë të marrë vetë, okay. Nga marrë ditën e dytë, mas 2 dishtë. E kuptoj.
Po mirë, prisni përgjigjen e gazetarit, deri atëherë do flas edhe unë, do t'i them që si qëndron. Mirë. Kurse një problem tjetër. Po. Kam pas marr para 3-4 muajve. Kam pas marr. Mirë, po më kanë hek asistencën, sepse nuk kam shkuar, nuk kam qenë mirë informuar. Edhe nuk kam shkuar në Kremosë, jam penalizuar për 6 muaj. Më shumë marrë asistencën. Edhe i kalun 6 muaj, kova për kova, edhe prap u penalizova. Prap. Nga 43.000 lek vjetra, më kanë ullë në 30.000. Oke, flisni për të dyja çështjet me gazetarin, zotëri. Ju lutem që të kemi mundësi edhe të dëgjojmë telefonuesit e tjerë. Mirë? Por nuk mund ta më thoni ju edhe. Po, pra, patjetër, do t'ja rikujtoj. Meqense ju ka thënë që do flas me ta dhe do t'i kthej përgjigje, sigurt që do t'i kthej përgjigje, mos u shqetësoni. Jo, problemi që un kam vetëm këtë problem. Oke, pra, të lutem, po e morëm, pra, domethënë flisni me gazetarin, zotëri, ashtu siç keni folur, do t'ja rikujtoj edhe un pas emisionit që të mos shpenzojmë shumë kohë televizive që të dëgjojmë edhe telefonuesit e tjerë. Mirë, të përshëndes edhe t'uroj një ditë të mbarë. Faleminderit shumë. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, zotëri. Mirëmëngjes. Po. O zoti. Urdhroni. Ora, unë nuk kam asnjë hap për vete. Po, që kërkon? Po, kam hap, jo, që kërkoj, nuk kërkoj asgjë, po kam hap e këtyre politikanëve që ata kam hap kam këtë ditën e amane. Hallin e tyre keni, ha? Urdhë? Hallin e tyre keni, domethënë. Jo, s'kam hap atyre. Keni hallin e kalorësi që i varen këmbët. Dgjoj. Është halli që ata e lanë popullin në derëgje të fundit. Po, po kur e ka lejuar populli, mirë e kanë bërë. Cil popull? Si cim popull, mu aty tjerë. Mua më marën të keqen ata. Po, mi më dakord, nëse si e popull, më falë. Më dëgjone. Të dëgjoj, të dëgjoj, po, nëse nuk jeni popull, atëherë ndjes. Jo, Klodi. Urdhro. Unë jam popull, po nuk jam në ata popull që të vetë të brësë si zagarë në Tiranë. Një mërë më, kush e tha, atë e tha ti, unë së tash gjë. Nuk kam më turu pja ata brëdi si zagarë. Po s'ka lidhje fare. Pja ta lajmëru në datë 11 prapa i, ku do venë ata, ku do venë ata, për qa do venë, do blokojnë rrugët, do mërzishin popull. Po kështu kam bërë 30 vjetë, bo zotëri, pse që diteni? Më falë. Po sepse, dëgjo, po pse që diteni, do më thonë? A ka pasu në një situatë të qetë Shqipëria që pas viteve 90? Jo. Protesta, reagime, revolta, kundërshti, sharje, nuk e di, do më thonë, përplasje, deri dhe fizike mes politikanëve, për çfarë, për çdo gjë, për veten e tyre. Pse që ditemi ne? Ne këtë e kemi të zakonshme në çdo rotacion të majorancave. Kjo është normale. Po, Klodi. Po. Unë jam 75 vjetë. Edhe... Dhe e kam parë historinë nga herë në atë kohë e deri sot. Po. Por, historia me vështirë është nga 90-a dhe këteja... Po, pikërish, pra, atë thash, pra 30 vjetë. Është që është historia me vështirë, me hajdute, me maskaruar. Po, po, pa tjetë. Në ndyra që egziston në gjithë rruzën toksore, vetëm këtu në Shqipëri është. Pra ndaj po them pra që s'duhet që ditemi se s'është nuk është e papar kjo situatë. Ora, unë që ditem se në atë kohët para 90-ës unë kam parë mirë unë. Po le, mos e krasova të para 90-ës, ajo është ku e ku më të merë. O, Klodi. Po. Unë mirja një qikë bukë të misë dhe i kokqep dhe shko një në punë në atë kohë. Po, pra, po, nuk ku kishe shansin ti të merje në një televizion, në një media dhe të thoje që dëgjo çfarë po bëhet këtu. Dani, më mirë mos kesh për të ngronë dhe të kesh lirinë se sa, e kupton? Gjithsesi, nëse kjo është çështje këndvështrimi, pastaj edhe çështje se si janë përshtatur gjërat. Ku do rrove, ku do thuash ti, ja? Jo, se thash atë unë, thash çështje këndvështrimi, po tani të thuash që në kohën e komunizmit kemi qenë mirë, kjo është paradoks pastaj. Ka qenë një zakonisht mirë. Po mirë, dakor. Dëgjoj, unë e di që për të mbushur mendjen njerëzve për diçka që ata e kanë ngulitur shumë e vështirë, për t'ia utshërrënjosur. Edhe ndaj ishte aq i fortë lavazhi i trurit sa vazhdon edhe në vite. E kupton? Ishte më i fortë atëherë. Po, pra. Edhe populli ishte më i fortë atëherë, nuk smurës dhe nuk shkonte në spital. Ndërsa sot po vdesin rrugëve njerëzit, o Klodi. Po, po, po. Po ti je i ri, ti ke të vdesë, ti je i ri edhe nuk e imagjinon dot. Jam dakord, edhe un jam shumë e fat që nuk e kam jetuar atë kohë në fakt. Mirë. Kurse këta që polisi sot dhe që janë djemë të mi, janë pa fatë pra shëtë që... Dakord.
kanë degeneruar çdo gjë. Të paktën se cili sot bën zgjedhjen e vet, se cila është më e mirë, ke mundësi të zgjedhësh. Po Klodi, ku ta bësh zgjedhjen ti tubet? Zgjedhjen për shembull, do të arsimohesh për diçka, shkon të arsimohesh dhe nuk të thot shteti që dëgjoj ti do shkosh këtu sepse kam nevojë unë. Ku mund të arsimohesh ti kur të gjithë pedagogët janë të kriminuar? Jo, s'është e vërtetë, nuk është e vërtetë. Po flet me një ish student dhe nuk është fare vërtet. Ti student? Ish student. Në çka ke qenë? Në 2010-ën kam mbaruar. Të parën edhe më vonë pastaj që e kam vazhduar ndër vite. Studentët që janë sonë Tiranë punojnë kamarier dhe në çdo vend. Po shumë mirë. Paguajnë para të marrin diplomën. Po. Jo, s'është e vërtetë, unë s'kam paguar para as për diplomën as për gjë. Po mirë që ke qenë mend. Po dakord, pra atëherë thua janë budallën këta që s'marrin provimet pastaj, pse thua janë pedagogët? Po pse thua pra, mua pse më thua të mençur kur kam marrë studimet? Po mirë, ti ke mësuar. Po pra, po s'është faji pedagogës, se po të isha ata pedagog do më kishin ngelur dhe mua. Hmm. Aha, pra tani të flasim si ç'është. Se unë jo, jo, nuk ka ashtu, po tani ti themi gjërat me fakte. E kupton? Po ç'a fakti? E po tani ç'të them? Hm? Si the? Ka fakte me Shqipëri, është çdo gjë. Gjithsesi ajo që vlen në fund të gjithçkaje është që të jemi optimistë, besojmë që më e mira do bëhet. Mirë. Shëndet, të mira të. Të falenderoj gjithë mirat. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Lori, mirëmëngjes. Po. Më sa ta fila vujem nga qerret i Pukës. Po. Kam marrë disa herë për problemin e tonë si stokë, jemi tre familje. Mhm. Me djerë më taj. Po. Po ta shesi të shoni një njëri, ti verifikojmë ato letra që flenë gjumë në zyrë në bashkë në Pukë. Do e të ndojmë ato këshi që këne pasë, mos bëjmë lafë shumë. Ja, kuptoj. Dakord. Okej. Okay. Falemderit. Falemderit shumë, zotërit. Përshëndes dhe të uroj një ditë mbarë. Shumë falemderit. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Imi gjithë, zotëri. Jam i ndriti në plazë e Dosit. Po? Unë më shumë kam një mesaj për gjithë ata njerë që kanë persona me aftësi të kufizuar. Në qoftë se ne dalim në protest për arsye se duan na heqin shoqërusin, ku ne njerëzit me aftësi të kufizuar duan na heqin shoqërusin, ne na duhet non-stop 24 orë këtoti. Ti e ke parasysh që një i paralizuar i grupit parë ka nevoj për kujdestari në 24 orë. Pa tjede. Ose një i verbe ka nevoj të pak të nga mëgjesi dhe në darkë, ose ullet me hëngër i diçka. Në i co buk ke frikë të hasë se do thuash o është e mykur, o është e pisët. Shumë drejtë. Edhe këta thënë që vetëm 4 orë më plodi të rri një punoj social. Kur ne e dronë nga mëgjesi dhe në darkë, mos të them 24 orë në 24. E kuptoj, e kuptoj. Nuk e di se ku po nga qonë ky shtet, që shtresat më nevoj, janë njerëzit me aftësi të kufizuar, pika e integrimit, pika e 11, jemi ne njerëzit me aftësi të kufizuar. Të kërkoj shumë ndjesë se duhet ta ndërpres ose po që se keni akoma diçka tjetër mund ta vazhdojmë pas publiciteti sepse jemi po me kontribuzion. Ka reklama, kthehemi pas pak. Mi studimi drejt për drejt, presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, mirëmëngjes. Alo, flisni. E zvendësojmë ana. Presim telefonatën. Alo, përshëndetje. O Klodi. Urdhroni. Do të lutemi shumë. Po? Ai institucioni juaj po? Na kanë ndihmur shumë jo neve, po të gjithë Republikën i kanë ndihmur shumë. Po? Ule zërin e televizorit, zotëri, të lutem, ose dëgjo veten. Desha të themi. Po, nga telefononi, ose nuk e thatë. Ule zërin, ule zërin e televizorit, zotëri. Që mundësisht interesohuni qik ke aluizmi i Elbasanit dhe ke ipoteka Elbasanit, se njerëzit që kanë aplikuar për banesat ose edhe për pronën tokën
kanë rreth 3 vjet, 4 vjet edhe as kanë ndërmend me xhirur certifikat pronësie. E kuptova. Kush e di se sa drejtora janë në rrur, qoftë ke aluizmi, qoftë ke hipoteka, gjenja reale është po e një llojt. Prandaj neve na u shkitën kam shoje të këpucet duke shkur për çdo ditë ke aluizmi ose ke hipoteka, dhe as kemi ndërmend me marë certifikat pronësie. E kuptova. Tjetra është sepse hipoteka nuk jep certifikat pronësie për arsye se gjerim pretekse, gjoja si kur nuk janë matur mirë tokat do maten për së dyti. Kur do maten për së dyti, mas 5 vjetës, 6 vjetës, se deri kur neve të mos jemi më, atëherë do maten për së dyti. Vete ke bashkia, bashkia thot ne s'kemi instrumente për ta matur tokat. Okay, do t'i shojmë të gjitha, zotëri, që mos e zjasim shumë. E kuptova të gjithë Elbin, pa tjetër është një shqetësim, jo vetëm na Luizën dhe hipotekën e Elbasanit, por edhe më të edhe duhet rregulluar si mekanizëm, pa tjetër. Falenderoj shumë për telefonatën, presim qytetarin tjetër. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, mirëmëngjes, flisni. Alo. Mirëmëngjes, zonjë. Lobi. Urdhro. Alo. Urdhro. Alo, mirëmëngjes. Urdhro, mirëmëngjes. Dëgjo, po. Kam një problem me pensionin, të lutem. Nga telefononi, ju zonjë. Ta marrë dhe në telefon dhe më kërëtëm që do të gjithë me në gazetari. Nga telefononi, zonjë. Po më dëgjoni, pra se ju s'keni durim të më dëgjoni, zonjë. Po. Ule zërin e televizorit në radhë parë, zonja, të lutem. O, zonjë, ule zërin e televizorit. Alo? Okej, okej. Po pra, ule zërin e televizorit. Ku keni telefonuar ju për erë të fundit, zonjë? Krita, ule fare. Alo? Ta është tjatër, kam telefonit. Kur? E keni, lë numërin telefonit. Ta është tjatër, kam në. O, zonjë, po ule zërin e televizorit, tani të lutem. Okej, duhet ta ndërpresim. Ikim se nuk ka kuptimin. Ju lutem bëni kujdes se kuptoj vështirësia, mosha, por të paktën nuk duhet që të shpenzojmë kohën televizive për të tjera. Telefonata tjetër, alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Ti të mbarë dhe javë të mbarë. Faleminderit. Kam anë disa herë këtë. Po. Po, e di. Se deri në fund javës do bëri punën me gazetar që do flas. Kanë marrë akoma. Nuk di ç'të them, zotri, çfarë ç'përgjigje do t'jap, domethënë, nuk kupton. Vetëm të vi vetë në fjalë, domethënë, kjo më ka bërë. Do një komunikim me ata. Po patjetër, mos sigurisht që po. Më di se si do vë kemi mua vetë ata. Të drejtin, jo po e ka fajin kë, e ka fajin kë. Ai tjetri ishte një klient tjetër aty që kishte bler shtëpit. Edhe kishte dorëzuar lekët në bankë dhe ishte debitor 1.800.000 lekë. Po. A po rendi që i kishte personi tjetër dhe si bënin kontratë tjetër këtë janë. E kuptoj. I ngelën këtë janë blerësit. Në qartë i qartë. Që ka dhe tila mënyra. Po, pa tjetër, pa tjetër. Qështë është mundësia. Okej, okej. Mirë, zotëri, falim derit edhe një. Presin telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë, mëgjes, zotëri. Zotëri, ty... Faleminderit. Edhe çështjen tënde do ta shojmë. E kemi qartësuar, zotëri. Të lutem, domethënë sepse u bëm me çështjen tuaj, kanë folur shumë me gazetarët, kanë marrë gjithë ato herë në telefon. Tani ju lutem mos kërkoni çdo gjë nga, domethënë kur disa gjëra shkojnë deri në një far pike, deri aty është dhe nuk mund të kërkoni gjithçka edhe atyre kur është e pamundur. Më kuptoni, janë kompetenca të cilat ne dakord mundi bëjmë vetëm publike, por kaq, domethënë nuk kemi çekiçin e gjykatës apo të dhe në institucionit tjetër për dhënë vendimi. Ju lutem, ishte zotëria nga Kurbinit, kërkoj shumë diesë. Presin telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo? Alo, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri. Tu në vendin tonë të marrin, të vrasin, të presin, të djegin, të marrin edhe pronat. Po. Këtë vend kemi ne këtu. Po. Po. Dhe ne kemi rastin konkret.
është rast i vlorë që u vranë nënë e birë në vlorë në janartë të 2018-ës, na i morën edhe pronat nga shteti, se këtu janë korruptuarë me prokurorë, me gjykatës, me avukatës, janë zakonisht të korruptuarë. Pra, është e vërtet kjo, dhe unë i kam e gjitha dokumentat, në rast se doni të paraqitë, i mori edhe pronat ajo kriminelja. Tani u s'po kuptoj asgjë, zotëri, thjesht të më thonë, po kuptoj që ju thonë, ju akuzoni, përmendët një ngjarje në Vlorë dhe nuk e di se ku doni dilni. Për çfarë keni fjalë, zotëri? Jeni më konkret, lutem. Më konkret? Po. Bashkëshorte si me Avranë dhe Vëllana, në Vlorë që u vranë. Ju nga telefononi, nga Korça? Edhe për pronat me 751-in... Nga telefononi, ju, zotëri? Kriminalit. Juve nga jeni, nga telefononi? Unë Tiranë banoj këtu. Po, për çfarë ja vranë, për çështje toke? Jo, pra, i vra vjenu se shtisë që i vra unë janarë, në 2008, ja, po, ta një e kujtë, po? A, po, për te përthem që këtu edhe shteti, që ka vetë, këtë familje e shojti shteti, në ratë parë, që edhe të vlanja burgosën në kotë të koti, në 2016-ën. Okej. Okay. Pra ndaj, edhe akoma e sot, ajo nuk po del në gjysh. Në qartë. Po vonohet, pra, ja, ky e shteti, pra ndaj, më falë, mora shkak nga jo që thejë ti në Konen Verozës. Në Konen Verozës, pa që janë lullë që po të vrisë, një? Po, mimo, dakor, kanë qenë lullë, vazhdoni, kujtoni kohën e asaj. Për mua s'ka qenë lullë, kjo është çështje perceptimi, s'mund të ndryshojmë mendjen e njëri tjetrit, më kupton? Jo, kjo është ja fakti. Qa fakti? Në rase vrisin, në Konen Verozës, ajtë me të vardhën me qytetit. Cili është fakt? Fakti që nënat dhe prindrit, apo vëllezrit dhe motras kanë gjetur akoma eshtrat e të ndjerëve të tyre se i kanë vrarë nëpër laguna, ky është fakti. Si fakt, ja, që të marrë të vrasë... Nese, do më thonë, është një soj si të krahasosh jetën me vdekjen, kështu që kjo është mendim, nuk është... A e kupton që ne nuk po bëjmë zgjidhje, nuk po gjendos zgjidhje këtu në qytet. Dakor, pa kush nuk po e mohon njerëj, po të paktën mos u fustin ato ose të paktën mos krahasoni ato që them unë sepse është mendimi im dhe ai është mendimi juaj, kështu që mbetemi te kjo, mbetemi tek problemi, tek problemi thelbësor. A ka shtet? Nuk ka shtet fare në këtë sistem. Po në çfarë sistemi ka shtet atëherë? Sinçar sistem. Po në cilin sistem ka shtet? Po sot këtu të vrasin, të presin, të djegin dhe nuk u ndjen shtetin, më vëlla. Po pra, po se thonin nuk ka shtet në këtë sistem. Po në cilin sistem ka shtet? Si, atë nishte me rregull. Po mirë, dakord, fakt. Po mirë, okay. Dakord, po dakord. Ç'të them, nuk të mbush dot mendjen në kuptimin e drejtpërdrejtë fjalës, sepse po të ishte ai sistem aq i mirë dhe aq me vlera demokratike, do të rezistonte në pjesën më të madhe të Evropës pak. Ndërkohë fakti që është shuar dhe ka vdekur, do thotë që nuk ka qenë i mirë. Ska qenë i mirë, tash është i mirë, Po tani pse nuk është në Gjermani komunizmi, pse nuk është në Francë, pse nuk është në Holandë, pse nuk është në, nuk e di, në vendet e Evropës, pse nuk ka një vend komun, një vend që ti ketë rezistuar sistemi komunist? Jo. Ma thoni. Në Gjermani është tamam ligji, tamam si Konen Verozës. Ikë shikojnë ti rrugët aty edhe ligjin. Ke ligji në Verozës. Cili ligji në Verozës? Jo, shikoj, tamam, është rregull tamam, me ka rregull, ka diktaturë. Po cili ligj pra që thoshte kemi 200% prodhim bujqësor dhe njerëzit kishin bukë të hanin, ky është ligji. Kishin bukë të hanin. Sot se dim se çfarë ramë. Po se di çfarë ha zgjidhëm o zotëri, mos shko mos e merr në plera, po shko merr të sigurt. E ke drejtë ta zgjidhësh. Ku ta zgjidhësh? Ore, ne nuk po e zgjidhim dot, unë çfarë po të them? Po pikërisht pra. Po dakord, po kush po e mohon këtë? Nuk po them, po tani ti krahasosh është, nuk e di. Mos them ndonjë gjë tjetër. Nuk krahasoj. Ato të cilën dokumentat që nuk kam hyrë asnjë lloj zgjidhje nga hipoteka. Po mo kjo patjetër, kjo është, ne prandaj jemi këtu për të ndihmuar qytetarët, ne s'po themi që jemi. Shumë mirë, më fal, unë nuk po të akuzoj ti se vetë ti je i ri në mosh. Ja, unë kam nevojë këtë tani. Po më thuaj. Unë të vi unë aty të cilën dokumentacioni. Dëgjoj, i përdor rrjetet sociale që mos mundohesh vetë. Jo, unë nuk i përdoj të rejtë sociale shumë, unë shikoj vetë në lajmet. Le një numër telefoni dhe do të marrin gazetarët në telefon. Okej. Po, më thuaj. 068. 36. 22. 22, o? Po. 327. 327. Mirë zotëri, shumë falem deri për telefonatën. Falem deri. Gjithë mirat, presim qytetarin tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Uleni zërin e televizorit, uleni, alo. Mirë më ngjesh. Ule zërin e televizorit, zonjë. Po, e ulef. Po, shumë mirë. Ju flas nga Vlora. Po, zonjë, mirë mëngjes. Sistemi vërtet është i mirë. Të lutem, mos u merrni me tani, do flisni për atë që them unë, keni ndonjë problem, zonjë? Jo, për një problem. Okay, të lutem, se merreni me mendimet e secilit. Unë jam një
jam e persekutuar politike, që po të flas. Po. Por para ca ditësh kam qenë në spital dhe erdhi një zonjë në spital, e pruri motra e saj, dhe ishte me tension të lartë. Po. Dhe kam bërë habi. Do me thonë, ajo ishe me tension 21, edhe doktoresha erdi i mati tensionin, i bën një gjilpër dhe e lan në atë gjëndje. Deri sa motra saj vajtje i dha 10.000 leshe në doktoreshës, par me sy këtë, se kam të komunikuar me fjallë. Dhe pasa doktoresha u kujtuar, i bëri sorum, i bëni manitolin, i bëri të gjitha ato shërbimet që i takonin. E kupton se ç'është ky sistem në Shqipëri, se nuk është kështu në botë, ose ç'është ky sistem në Shqipëri. Mirë që pati ajo motra e saj 10.000 lekë dhe ja dha doktoreshës. Po si kur të më kishe ajo, atë kishin për t'i folë, se për gjysë more atë erdi njeri, erdi në moment, me që erdi e alarmuar motre e saj, dhe pasaj iku dhe nuk i foli ma. Po. Pa marë 10.000 lekshen. E kuptoni se që është sistemi, jam e persekutuar që po të flasë, nuk jam komuniste. Po. E që do më thonë jo? Ky sistem është i tillë, që në qoftë se ti nuk ke para, nuk merë dot asë bukën, jo të më zonjë, jo. Bukën, po nuk merë dot asë ato... Jo, zonjë, jo, nuk është ashtu, sepse po të ndërgjejsohen këta qytetarët tanë të nderuar, edhe po të dalin aty të blokojnë derën e spitaleve, kur marrin lek doktorët dhe kur shohin që nuk shërben si që duhet pacientit dhe kur merë parat, ndërgjejsohet dhe bon si shpirti keq, edhe shifet i pasaj se si është sistemi. Sistemi është një zinxhir, zonjë, ku një pjesë e rëndësishme e hallkës janë edhe vetë qytetarët. Mendoj se ajo vajza 25 vjeçare që ka vdekur. Tani të lutem mos bëjmë propaganda dhe krahasime me të ndjerët. Të lutem se kam përshtypjen edhe ju jeni nën, e lëm atë pjesë ta qajnë tamam ata siç është për ta përcjell vajzën e tyre, i shprehim dhe ngushëllimet me qira fjalë, një ngjarje shumë tragjike. Edhe të lëm drejtsinë për ta vendosur se për çfarë ndroi jeta. Kështu që lutem mos e përmendni se është shumë e rëndë. Të lutem, zonjë, atë pjesë mos e përmendni fare sepse është vërtet e rëndë, mos e thellojmë akoma edhe shumë plagën e familjarëve. Me çështjet e tjera pastaj të merret drejtësia, dhe sepse ne nuk kemi qenë aty dhe si mi dëshmitar të asgjëje se për çfarë ndodhi ajo tragjedi e rëndë që ndodhi, dhe urojmë me të vërtet jetë të gjatë fëmijës dhe ngushëllimet më sinqerta familjes që u mbivajgjën e tyre. Të gjithë ngushëllojmë atë familje dhe na vjen shumë keq sepse ne jemi prindër, jemi. Patjetër, prandaj po them. Në asnjë vend në Shqipëri pa pasur lek nuk të hapet dera. Po pra, dhe a më dëgjua se çfarë thash? Qytetarët duhet të ndërgjegjësohen. Po pra. Të ndërgjegjësohesh, se të ndërgjegjësuar jemi, ore. Unë jam pensioniste, nuk kam lek. Mam 160.000 lek pension. Po pra, po, pikërisht, edhe nuk duhet ta kishe pranuar atë fakt, zonjë, duhet kishe bërë namin dje në spital, edhe ti e para. Duhet i kishe thonë zonjë, çfarë bëre, pse e more, pse u ndërgjegjësove tani që more parat, pse nuk i shërbeve kur nuk more parat. Po ky është ndërgjegjësimi, pra, dhe ky është reagimi qytetar. Po mirë tani ç'të them unë. Po djalë kush të flet? Po dakord, po dakord. Ashtu jesh njerëj i syt fare. Po mirë, domethënë. Nëse. Okej, zonj, unë të përshëndes shumë dhe të uroj një ditë të mbar. Edhe unë të përshëndes dhe një ditë të mbar të uroj. Faleminderit. Telefonata tjetër, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes zotëri. Po. Kalosh një ditë të mbar dhe një javë të mbar. Edhe ju. Tani unë jam një qytetar nga Patosi, cili të ka marrë 100 herë për problemin e çështës. Largo nga telefoni ose nga televizori ose ule televizori. Rregull. Po. Ka një problem e dikush? Po. Unë kam valo kam bërë kushe disa herë takime, edhe takime po bile kam takuar dhe zë kryeministin Erion Bate. Po, për çfarë problemi? Problemi është për çështjen e strehimit. Unë jam pleksu ajt kek me bashkinë sa nuk po mjapin rrugë zidhe. Jam një valit i punës dhe kam fituar statusin e invalidit punës dhe statusin e pastreve. Po, si po. Kam mundësi që të sërovatet një invalid që unë kam që në 2014 dhe kam thjesht vetëm një pension invaliditeti, që unë po të kisha lekë pri një shpi. Po. Nuk privja këte nga bashkia. Ne ju drejtojemi në qytetarve. Ky është televizion për qytetarë dhe nuk është për politikanët. Po, shumë e vërtet është. Po që se ti të politikanë, si që flasin sa aty dhe ti e nderuar i respektuar, falenderit. Ata nuk janë halëzhin, ata duan të në politikanë, nuk pëjnë do të. Dhe ata nuk flasin për halëzhin. Po mi, qëfar ju thonë tani, në qëfar faze jeni të, a i keni bërë dokumentet dhe gjitha, a i keni plotësuar kriteret që kërkon bashkia? Ja, u po të them këte, vetëm po të më lesh një ditë dhe një orë të shikosh dosjen time,
është në mënyrë absurde që të kalojnë gjithë ato sorvate. Atëherë pse ja u refuzojnë që t'ju strehojnë? Në bazë të bisedave që kanë bërë unë me ata, sepse para 3-4 ditësh Toceni ka dhënë këtu në bazë. Tani të lutem fokusohu tek problemi jo zotrit, çfarë të kanë thënë? Se jemi edhe drejt fundit të emisionit. Po, më kanë thënë që ne do të gjejmë shpinë qera, ti gjysma ti paguaj bashkia dhe gjysma ti paguash ti. Jeni dakord ju me këtë? Urdo? Jeni dakord ju me këtë? Unë kam qenë dakord, po s'kam qenë dakord qytetar se thon çfun kam unë me bashkinë. Një dy ta nuk është e pranuar kjo. Pavarësisht se bashkisë nuk vjen mirë. Po. Tani, e dyta është, më thon tash se ka mbaruar një katër kaç këtu. Është gati në dorëzim të tamamë bashkia. Atje janë 16 hyrje. 5 rreta që do futen atje, po të tjerat, në që sektorin banesa sociale, për qytetarët, se nuk mi apirmon atje. Unë i plosën kushtet të gjitha. Si e keni emrin, zotëri? Urdo. Emrin, si e keni? Bajra Meraj, dam. Edhe një Bajra Meraj? Po. Kam dhe numrin e telefonin me 570 në fund. Me sa është me 570? Po, edhe keni bërë në emisionin e keni bërë të miqen. Ju lutem më ndihmoni, shpresa ime e fundit dini vetë. Ai kemi trajtuar rastin tuaj po thoni? Po e keni dhënë, edhe bile ka ardhur i çuni në emisionin bum. Ah, po, tani e mbaj mend. U bë kohë gjatë që në 12 janar. E fundit fare. Po. Un kam planuar, siç më kanë thënë këta, që do t'japim një dhomë në një vend tjetër. E kuptoj. Më këtë asaja. Një pjesë qeshe lyer atje. Po për ta mbyllur. Po. Është edhe për ta mbyllur. Dhe u kam thënë, më kanë thënë që do t'japim vetëm një dhomë. Tani, në një dhomë un ç'a do bëj? Kur atje janë shumë familje, është vetëm një dhomë. Një dhomë tash un ç'a do bëj atje? Tani, mos vëllësh, tani që mua ata të më ndulingojnë, se un jam ta historinë ata. Ja kuptova. Okej, zotri, mirë, duke qenë se edhe kemi trajtuar problemin tuaj. Kam me durim që un të ndeshem me ata. Okay. Si ka mundësi që një invalid të luftohet kaq dhe ti premtosh çysh apo tek? Tani, nëse un jam bërgash i Okej, okay, mirë zotri, të lutem, që t'ju lëmë hapësirë edhe të tjerëve, ose rastin tuaj e kemi trajtuar, t'ju lëmë hapësirë edhe qytetarëve të tjerë, në mirë kuptimin tuaj. Të falenderoj shumë dhe të përshëndes. Dakor, po të paktën ti i bjet një rrugë lidhje se tash është tani ne punën tonë e bëm zotri apo jo? Detyrën tonë e bëm edhe punën apo jo? Po tani un ku di un di. Okej, okay, të falenderoj dhe uroj më të mirën për ju. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje, Flodi. Një mëngjes. Po. Kam 3 vjet me kanalin e ujrave të Zeza. Po e di. Ju lutem më dërgoni një gazetar. Patjetër. E di. Është thjesht çështje, jo e di, thjesht është çështje kohe për shkak të ngarkesës dhe për shkak të largësisë, por nuk është sa e kemi harruar, patjetër që jo. Se më thanë një ditë që para një 3 ditës më thanë që kishin ardhur, po kanë vajtur në lagjen tjetër. Ashtu ë? Kanë ardhur tek rruga Ajo Marina, është një kishë e vogël, Ajo Marina quhet. Është një rrugë e pastruar gjithë gropa. Ajo Marina. Po. Ajo Marina është rruga gjithë gropa. Ja kuptova. Më intereson ajo e rrugës, ndas ta shtrojnë, ndas kurrë mos e shtrofshin. Po. Por më intereson vetëm kanali i ujave të Zeza, jemi dy familje që na është mbushur tubacioni deri tek banja. Ja kuptova. Na qelbi. Okej, patjetër do ta kemi në konsiderat. Patjetër. Të falenderoj shumë. Gjithë mirat, faleminderit dhe juve për telefonatën dhe shqetësimin që e bëni publik. Telefonata tjetër, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotëri. Jam një qytetar nga Elbasani. Po. Kam një problem në lidhje me legalizimin. Po. E kam fut letrat që me numër protokolli 73, e kam fut letrat që 2000... Me sa është numër protokolli 73? 73, datë thotë se mora një vërtetim të shqe se djeva një kontrat të rita shpedjalit. Po. Numër i portofolje të të 78, da 22.2005. I ke përës atje, më thonë, jam proces, dhe të shi me nëndorë 2011, mora një vërtetim, të shi, po që bëhen me legalizimin, me jemi pari që ka fërë dhe që i pagu në fillit a 23.000 lekë. Jam proces dhe të. Kuptova. Okej, do pyesim edhe ne në këtë numër protokolli, do t'i kthehemi përgjigje nëse do e kemi zotrin. Okay, të falenderoj shumë. E kuptoj. Faleminderit. Gjithë mirat, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje.
Mirëmëngjes. Po. Ora juaj në fakt. Do të them, mirë. Mirë, mirë. Ndiga, desha me bot ditur një vendim gjykatet shkallës dytë. Kisha një gjyqë para 2 vjetësh për pjesim pasurie me ish bashorten. Po? Po. Vendimi u dha, 50-50, shkallë parë. Po. Pala kundështare, hedhë shkallë dytë. Apelon. Po, e apelon. Se është... Janë ligje tjera atje, shkallë dytë. Nuk është si njërë të ligjë. Edhe gjyqtar Zia Poda, mendimës gjyqtar Agim Bendo, dhe Zeqinesa Lakut, japi një vendim të çuditshëm. 100-0. Jo, jo, po, e ke lënë vetë. Si e ke lënë vetë? Po, e keni lënë me mirë kuptim. Po, përse e kërkoj për zotrinë? Po, pra. E shikon, pra, jesh me bot ditur se qarë gjyqtarë është kemi. Të merë. Si të mos shkala 2 dhe e gjykata lartë, do tjetë më të pregatit se ato të shkallës parë. Po, pra. Si duke të ka notuar mirë ato. E kuptoj i ndërruar, kuptoj. Të falenderoj shumë për telefonatën. Faleminderit. Gjithë mirat. Presim qytetarin tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, zotëri. Ju mirë. Mirë. Përshëndetje, ju gjithë. Do e ulesh pak zërin e televizorit, lutem? Po. Faleminderit. Jam një ngjus nga Liberli. Po. Dhe në vitin 2014 më doli le legalizimi të shtëpisë. Bona dhe pagesat. Po. Edhe kam 3 vjetë, edhe dosja ka dalë. Ajo është një dhe më tonë që ke një problema dhe, ke matje e shpisë. Po. Kam shku disa e në gjithë është të dyke e Luizmi. Dhe më thonë, shko me në Elbasan, shkoj në Elbasan dhe marrësh Librashtë. Dhe tani kam 3 vjetë e taj që i kam pagu legët edhe me gjithë se që falas, për kam pagu jërë afërësish 400 lek. Prapë nuk më kam vanë. Po qëfar duhet marrës që thonë herë në Librash dhe një herë në... Urda? Në Elbasan. Për qëfar duhet marrës që thonë shko mere në Elbasan, pas ta shko në Librash? Po kënë qenë në Librash dhe kënë zirë... Po pra po, po për qëfar, qëfar thonë shko mere në Elbasan, qëfar duhet marrës? Po pra po, qëfar është kjo që duhet marrës, se s'po e kuptoj? Çfarë të thon pra, se a thatë që në zyrën e Librazhit ju thanë që shko merre në Elbasan. Çfarë të merre në Elbasan? Do të merre atje ato certifikatën në shtëpisë, nuk ka dalë certifikata. Aha, ju ka dalë dhe nuk ja u japin certifikatën. Po, nuk ka dalë certifikata. Po pse, me çfarë pretendimi nuk ja u japin? Pretendimi është do ta verifikojnë edhe jam sipërfaqe në shtëpisë. Po mirë, le ta verifikojnë. Po zvinë. Po pra, ky është problemi që nuk vinë, nuk më japin certifikatën. Jera, nuk vjen, nuk vjen. Po, kjo është problemi, pra. Okej, lini numër kontakti. 068. 26. 73. 171. Okej, mirë zotëri, falenderit për telefonatën. Ditë mbarë. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, zotëri. Mirëmëngjes, jeni të rëndë për mu. Mirë, në raport. Falenderit. Si sa të qenë. Shumë falenderit. Nuk më hapini, se jam përshkodet. Si ishte kjo? Kena respekt për një stacion një. Edhe, a banë me gjitha një disual për mundësi, me anë mundësi dhe? Për varet për qëfar? Për politiken, për shamo. Për vetëm 30 sekonda duke filluar nga tani, po. 30 sekonda, bravo. Unë jam me fisin qelaj. Po. Na jena jo 800 vetë në fis. Na jena demokrat, dem baba, dem, të na kena kënë të përgosën, e tim të rrumë, e të sakatumë, edhe në zona partit tjetë më të moshë aliket. Në qovë se aja partia tjetër mund të votojnë ata tjetë, na zvotojmë, na votojmë për njëtë partijës të kena posë gjëkundë. Me më falë, e? Ok. Ka për respekt shumë, edhe për të flasë me edukatë. Të rinë të lefë se unë jam 60 vjeqët. Edhe në qindu bëfshë. Faleminderit, i le janë qela për shkodet. Të përshëndes e të uroj një javë të mbarë. Një shatë mirë e të aprinë zotë i marë. Shumë faleminderit, edhe juve. Me 800 vjeqët i kam flisë. Ok. Për i këtë partijës i ashtatë. Të falenderoj shumë edhe njerë, ditë mbarë. Gjithë mirë, presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo?
Përshëndetje. Përshëndetje. Ju jeni? Po. Jo më blidhni çik me Klodin, pa dhënë shqetësim. Jemi drejt për drejt zotrin nga telefononi dhe pak shpesh se jemi në shumë vonë. Direkt, direkt. Unë qëmë Lulzim Dauti. Po. Nga telefononi ju? Ja, e fika dhe televizion. Nga telefononi ju? Ju ne telefonojmë nga Sukthi. Po. Kam një shqetësim të madh. Vetëm pak shpesh zotri se po na mbaron koha, po. Vin tre herë që po vinë bëjnë motit sot Durrësit, Aluizmit Durrësit. Tre herë vinë bëjnë motit dhe fshehin dosjet. Çfarë kërkoj? Lesës t'i japin asnjë përgjigje. Po. Dhe fshehin dosjet. E kam edhe me le kështu mi fjalë që kam bërë herët para 2 vjetësh. E kuptova. Kam dy objekte. Po deshet më interesu, shihni, okay, pa tjetër. Po, nuk e di, hikni hajdut, hajdeni tjetër o burrit, nuk okay. Po qahat dot, nuk po qajm dot. S'na japin asnjë përgjigje. Do ta shohim. Mirë zotëri, shumë faleminderit sepse jemi edhe vonë me kohën. Ju falenderoj gjithëve ju që u bë pjesë përmes telefonatave. Ne do të kalojmë një hapësirë fare të shkurtër publicitare dhe rikthehemi sërish me pasqyrën e shtypit për titujt e gazetave. Mos u largo. Studio në pjesën e fundit e emisionit Ora juaj edhe për sot jemi transmetim të drejtë për drejtë ora 7:30 minuta do të ndalemi me pasqyrën e shtypit deri në përfundim të programit. Gazeta Koha Jon ka titull kryesor për sot: Opozita vendos protest në 11 maj. Historia me protestat masive popullore që kërkojnë largimin e qeverisë, ndërsa kryeministri ju përgjigjet me dhunë e gaz lëcillës, nuk mund të vazhdoj pa fund. Në 11 maj, skenari opozitar është që dhunës policisti përgjigjet me të njëjtën mënyrë me sulm. Ruzim Basha deklaru se kolegji i kryetarëve ka vendosur përmbajtjen e protestës kombëtare të 11 maj si një përballje popullore për të treguar se shqiptarët refuzojnë kategorikisht të vidhen dhe të qeverisen nga krimi, fatura do të jetë vetëm e Edi Ramës. Në faqen tregjeni kryeshkrimin. Sot firmoset marrëveshja e koalicionit opozitar. Në faqen 2, Eriza Xhixho, kriza zgjidhet me qeveri tranzitore. Në faqen 6. Editoriali 11 maj, rrëzojni kryeministrin ose ikni dhe vetë në shtëpi opozit. Në faqen 2. Analiza Fatos Lubonja, lëvizja e re opozitare, shërben për qeverin. Në faqen 9. Kreu i Partisë Republikane, Fadmir Mediu, duhet për shkallëzimi protestave, boll më protesta paqësore. Në faqen 2. Projekt ligji, pronat shtetërore do të privatizohen nga qeveria pa ankandë dhe pagar. Në faqen 8, dita ndërkombëtare e tokës, presidenti Meta të shpëtoi mjedisin për një të ardhme më të shëndetshme të fëmijëve tan. Në faqen 24 dhe shkrimi përmbyllës në dosier nga Ilir Ekonomi, një grindje në Boston udhëheqësit shqiptar që kërkonin njohjen e Amerikës, shkrimin përmbyllës e gjeni në faqen 11. Këto ishin titujt e gazetës Koha Jon për botimin e kësaj marte. Ndërkohë do zhvendosemi tek gazeta shqiptare. Kompensimi pronave 540 familjet që marrin parat, emrat, toka dhe zëna nga ndërtimet pa leje, kush merr parat për truallin, përfituesit në Tiranë dhe në rrethe, Agjencia e Trajtimit të Pronave, dokumentet që nevojiten, formulari, karta identitetit dhe llogaria bankare aktive. Kur artikullin e gjeni në faqen 7. Vdes gruaja pas lindjes pranë nga dy mjekëve. Elbasan, komplikacionet familjare pretendojnë se kardiologu u vonua. 25 vjeçari ndron jetë, spitali foshnjë gëzon shëndet të plot. Opozita, partia e re, patozi mbledh mbështetësit, sot zyrtarizimi bindjes demokratike në faqen 4. Ndihmuan grabitësit e rinasit 4 në pranga në kërkimi arretisuri nga burgu i Trikales. Rama, policia rriti forcën e goditjes, dy vetë lyën furgonin, dy të tjerë ndihmuan largimet e autorëve me një makinë tjetër. Në faqen 2 dhe 3. Shoqja e tjera shkrimi në Brendsi, opinion, od për zonjën tonë të Europës, në faqen 20. Targeti rus për Shqipërinë është shumë i vështirë, opinion nga Spartak Ngjela, në faqen 21. Basha me aleatët, opozita protest në 11 maj, plani i ri i PD-s, bllokim rrugëve në çdo qytet, në faqen 5. Ish ministri i jashtëm, Bushati kundër Ramës, jo neglizhim vendimit të Holandës për vizat Schengen, në faqen 6. 30 qershori, sot, skadon afati në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, cilat janë 34 partit që do të hynë në zgjedhje, në faqen 6. Intervista 16 vjeçarja nga Shqipëria, si u prit kënga ime në San Remo Junior, në faqen 14 e gjeni këtë shkrim përmbyllës. Të ishin titujt e gazetës
shqiptare, shkojmë tek e përditshmja shekulli për të pare dhe aty shkrimet në faqet parë. Thela mbi bisht, tenderi i dytë i Veliajt edhe 60 milion lek shtesë për zogun e parë, fryen kostot e projektit për rehabilitimin e bulevardit Zogu i parë, Bashkia e Tiranës hap tenderin paralel për mbikëqyrjen e punimeve në faqen 12 dhe 13. Tre grupe në grabitin e Rinas si 12 dyshuar si pjesëmarrës, pranga tre dërimve nga Elbasani dhe një tjetri nga Kruja, të arrestuarit në lidhje me grupet Murataj, Kupa dhe të Klement Çalës, në faqen 4 dhe 5. Koment nga Kastriot Çipi, prezumimi i pafajsis, një mësim nga Trump, në faqen 9. Mbledhja PD nuk ndryshon strategjisht, pallë protest kombëtare në 11 maj, në faqen 6 dhe 7. Toka dhe zona, 540 pronarë përfitojnë kompensim. Publikohen emra dhe pronarëve që do të marrin shpërblim për tokat e zona nga ndërtimet informale përfituesit në 7 qarqe, në faqen 14. Arsim, shtyhen datat e provimeve të lirimit, nisin me gjuhën e huaj në 13 qershor. Mirela Karabina, vendimet e fundit të qeverisë thellojnë krizën në universitet, në faqen 15, Skënderbin Xhozi në favor të kërkesave të paktit kundër arnimeve para zgjedhjeve, analisti komenton për shekullin paktin kombëtar të propozuar nga Kokdhima dhe sfidën e shprehur për të kandiduar për ballë Veliajt në faqen 10 dhe 11 dhe artikulli përmbyllës Olen Cezari, violinisti, për vendin tim, tinguj nga e gjithë bota në faqen 18 dhe 19. Përfundoj me shekullin, ecim me të përditshme në tema, shkrimi kryesor për sot. Detajet e krijimit të bindjes demokratike dhe kush do jetë në bordin drejtues, Astrid Patozi sfidon Lulzim Bashën me një parti të re në faqen 4 dhe 5. Zbardhën provaskenat e mbledhjes në Partinë Demokratike, Basha zgjedhjet pa ne janë farsë, do vazhdojmë me protesta popullore që ta rrëzojmë Ramën në faqen 3. Pasuria dhe problemet serioze me pastërtinë e figurës, vuloset shkarkimi i Ganitis Darit në faqen 6. Historia e panjohur e familjes së famshme Shkodranet Çeka dhe si Mikel Çeka u dekorua me medalje ari nga presidenti i Francës në faqen 10 dhe 11. Fatmir Mediu, boll më me protesta bajsore duhet për shkallëzim i situatës në faqen 3. Reportazh në fshatin që strehoi grabicit e Rinasit ku askush nuk pa gjë në faqen 6 dhe 7. Editorial nga Mirobazë, një shuplak shqiptare ndaj shqiptarëve në faqen 8. Humoristi Ukrainas që çuditi botën dhe komedianët që zhvatën Shqipërinë nga Andrea Dangli në faqen 8. Lulzimit i kanë mbetur vetëm krerët e degëve nga Artur Ajazi në faqen 9 dhe artikulli përmbyllës nga Alfred Peza. Opozita e vjetër dhe protesta e saj e fundit të plotë gjenin faqen 9 edhe këtë shkrim. Përfundoj me temën e cim me Gazetën Dita, letër një fashisti nga nipi numrit 72 në listë, historia me kokë poshtë për ata që varen në idet e gabuara, cili është numri 72 në listën e profesor Tufës. Historia një partizani që nuk ishte komunist, por që fali pasurin dhe punoi shitës pas lirimit, që talente në thonjë si Tufat kishin shkollimin e mirë të shkruanin libra dhe të bënin lista. Ku gone poeti, duhet të përfshime bujarie dhe partizanët italian, ushtarët sovjetik, partizanët francez, ushtarët e Britanisë, ushtarët belg, partizanët çek, luftëtarët polak, luftëtarët meksikan, ushtarët e Liberisë, brazilianët, kinezët, australi, Kanada, zelandere, Indi, Afrika, Jugut, Greqi, Danimark, Egjipt, Norvegji dhe çdo pjesë të botës që kishte një logjik për dinjitetin e njerëzit. Në faqen 2 dhe 3 gjeni detajet e kryeartikullit në Dita për sot. Kadrint, analizë për ish shokët e kryeministrit nga Viktor Malaj, deri ku shkon dhe ku ndalet rrugëtimi i mendor me gjithologët. Pse mendoj se studiot e kadrinve duhen dëgjuar me durim dhe duhen përbuzur për çdo mashtrim dhe falsifikim të plotë gjeni në faqen 4. Ishtë në kryetari PD-s, Patozi krijoi një parti të re, Bindja Demokratike, në faqen 9. Që mund t'i bëj ati që lind a i që vetë është duke vdekur, në faqen
6 nga Arben Duka, e lexoni këtë shkrim. Rënd mjekët e Elbasanit çojnë drejt vdekjes nënën 25 vjeçare pasi lindi foshkin në faqen 13. Margom Zeqo, profil e sheku është subjekte antike në faqen 14. Tendinitis, moshat dhe profesionet rrezikuara në faqen 16 dhe shkrimi përmbyllës kur përzihen Plasari Rama me Marksin dhe me Leninin, analizë nga Dem Harxhi në faqen 7. Pas ditës zhvendosemi tek liberale me në kohën e pabindjes ethet e pretendentëve të vendit bosht të opozitës 24 orë para mbylljes së afatit të regjistrimit të partive në zgjedhje. Tërheqja Rudina Hajdari dhe Dalia Astrit Patozi si protagonist, lindja e vështirë e bindjes demokratike dhe pse shihet si oksigjen për qeverinë. Në faqen 2 dhe 3 gjeni këtë shkrim kryesor. Strategjia Partia Demokratike, bllokim akseve kombëtare, në Rrezim Basha mbledh kolegjin e kryetarëve, shtohen protestat në 11 maj te kryeministria në faqen 5. Zbardhe skema, tri grupe kriminale fodhën parat në Rinas të arrestuarit, kushërin e shok të kokave të grupit të Klement Çalës në faqen 9. Projekti Youth Activism, mentorship i karrierës si EP, certifikon 125 drejtues gjimnazesh në faqen 11. Editorial nga Ervisi Ljazaj, problemi Shqipëris nuk janë zgjedhjet e ardhshme, por ato të kaluarat. Në faqen 7 dhe koment, ne parizienët besonim se zonja jonë ishte pavdekshme, nga Bernard Henry Leiv në faqen 6. Ecim më tej me mapën, përfundon afati zyrtarisht zgjedhje pa opozitën, tre skenarët e mundshëm. Sot përfundon afati i regjistrimit partive dhe koalicioneve politike për zgjedhjet lokale të 30 qershorit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Opozita përcakton datën 11 maj si protestën mbar kombëtare dhe paralajmëron për shkallëzimin e saj. Tre opsionet që mund të çojnë vendin në zgjedhje normale. Në faqen 3 i gjeni detajet e artikullit kryesor në mapo për sot. Tri grupet kriminale që bashkëpunuan për grabitje e Rinasit, hetimet, sipas hetuesve, personat që kanë mbetur të lirë nga tre grupet e mësipërme janë bërë bashkë për të kryer ndoshta grabitje më të madhe të ndodhur në Shqipëri. Policia ka ndaluar 4 të dyshuar në faqen 5 e lezonit flotë. Krimet e komunizmit në Rije Koculi, si u dënua 24 vjeçarje me grupin e Musineko Kalarit, në faqen 12 dhe 13. Komandimet, gjysma e prokurorive të vendit me drejtues tranzitor, në faqen 2. Elbasan vdes gjatë lindjes nëna 25 vjeçare, policia arrestohen 2 mjekët, në faqen 5. Ekonomi, transparenca, çfarë mblodhi dhe si shpenzoi parat Bashkia e Tiranës në 2018, në faqen 9 dhe 11. Opinion nga mapo.al, pse është gjithnjë destinacion Shqipëria, në faqen 7. Listat e hapura, peticion për ndryshimin e sistemit jo më pushteti të kryetarët, në faqen 4 dhe në rubrikën e komentit keni dy shkrime, darka e vështirë e Merkel përballë Mogherinit, Ramës, Thaçit dhe Vučić, në faqen 6 dhe shqiptarët e bojkotojnë vetveten, koment në faqen 7. Përfundojmë mapën e si me standardin, mbledhja e kolegjit Partisë Demokratike. Opozita intensifikon aksionin, protesta kombëtare në 11 maj, strategjia e re me mosbindje civile nga entja bllokohen rrugët. Sot zyrtarizohet koalicioni opozitar PD Marrëveshje me LSI-n, PRON, LSHK-n, PBDN-n, PAN, PDK-n dhe PDU-n. Basha në kolegjin e kryetarëve, zgjedhjet pa opozitën janë farsë. Në faqen 3 gjeni këtë artikull kryesor. Kthimi i vizave për Shqipërinë, Bushati Ramës. Lexojeni mirë votimin e Holandës për vizat. Gabim fatal, etiketimi si vend racist. Në faqen 4 e lexonit flotë. Problemet me stomaku, llojet kryesore të shqetësimeve nga vinë, si trajtohen dhe kurat, rozmarin dhe limon, për tretin dhe shumë probleme të tjera shëndetësore. Në faqen 12 dhe 13. Po na vrasin o njerëz, po na deformojnë fëmijët fizikisht dhe mendërisht. Nga mentor Kikia, trau i Rinasit duhet të ngrihet sa më parë, nga avokat Altin Goxhaj, i lexoni në brendësi të Gazetës Standard të shkrime.
opinion, mesazhi për ditën e tokës, ndalin ndërtimet pa kriter, nga Ilir Meta në faqen 9. Pse sulmohet Visazhiti nga persekutorët e tij sot me poste të larta? Nga Peni Shqiptar në faqen 14. Grabitja në Rinas, policia identifikohen 4 autorët e grabitjes, servisi një pik kyçe për hetimet në faqen 6 dhe 7. Ngjarje rënd humbi jetën një orë pas lindjes 25 vjeçaria. Familjarët akuzojnë mjekën për pakujdesi në faqen 8. Pra baskenat dështon marrveshja me turqit, ministria hap garën për aeroportin e Vlorës në faqen 10 dhe shkrimi përmbyllës problematika. Ja pse ikin shqiptarët në punës, mjek mësues marrin 80% më pak se rajoni në faqen 11. Përfundoj me standardin e si me telegrafin, neokolaboracionistët nuk i poshtrojnë dot herojnë ekskluzive për telegraf, ja lista e plot me 265 komandantët e brigadave të lanç, të cilësuar si krimin e lufte nga Instituti për Krimet e Komunizmit dhe të sponsorizuar nga Qeveria e Majtë e Rilindjes, reagojnë me indignat Komiteti Veteranëve dhe Familjet e Dëshmorëve, Dalam Buxheli, Odise Porodini, Ilir Shkëmbi, Ago Nezha, Gjevat Koçiu. Partizanët fitimtarë të luftës së dytë botërore po i akuzojnë për krime lufte, pse luftuan kundër nazifashizmit dhe tradhtarëve. Kryeministri Rama inkurajoi neokolaboracionistët me ceremoninë e kryetradhtarit Mitat Frashëri në faqen 4, 5, 6 dhe 7. Të tjera shkrimin e bërësive veçojmë. Koalicioni opozitari PD-s sot në shkruhet marrëveshje ja Partitë Aleate të radikalizojmë, me diu të radikalizojmë protestat në gjithë vendin. Në faqen 2. Këta po na vrasin me ndorkikia, tregtarë që na shesin kanceri, mishi me hormone, buka, krunde, qumshti dhe perime me kimikate. Në faqen 14. Këshilli drejtues i RDS-s, ku vendi fut në krizë. Këshilli drejtues të RDS-s, 6 anëtarëve u kanë mbaruar mandati, por ende nuk po votohen nga parlamenti. Shkrimi në faqen 10. Aktualitet. 3 kontener me kokainë në Malt nisur në Shqipëri. Ministri Çuçi aplikoni për fondet e skemës mbështetëse. Luciano Boçi, pushteti i shkruan krimit letër falënderimi, ishme zanë demokraci apo rilindje për diktaturë. Në faqen 3, 11 dhe 14. Shansi i ri për azil kërkuesit e refuzuar, qeveria Gjermane ndryshon ligjin për azil personat që ju është refuzuar kërkesa, mund të përfitojnë leje qëndrimi, punësimi, studimi, falës statusit, dullung, ja projekti i plot. Në faqen 15. Njëksia Nila Kaleshi, janë 25 ushqimet më të mira për zemrën dhe koronaret, 10 arsye pse duhet konsumoni ujë me kanell, nga parandalimi i tumorit të i Parkinsonit, ja përgatitja në faqen 20 dhe 21. Mozaik dhe aktualitet, pakti qeveris me koncesionarin Rinasit po grabit udhëtarët, rritje pagave me 7%, ja sa para do të marim mësuesit dhe drejtorët. Inxhinier Ahmet Çollaku, arresa e shtetit ndaj naftës, dhe historisë saj, naftëtarët marrin në dorë fatet e tyre në faqen 18 dhe 19. Tanvaz Gjika, mendime për librin me kujtimet Piro Milkanit, Evdal Nuri, kontributet e Pandeli Çinës, qytetar Nderi Beratit në faqen 15. Opinion dhe koment nuk votoi pa opozitën në zgjedhje nga akademik Ardan Fuga dhe shkrimi përmbyllës Liria Primitive në Shqipëri nga Kujtim Drishti në faqen 10. Këto ishin titujt e gazetës Telegraf për botimin e kësaj të martë për datën 23 prill, ndërkohë zhvendosemi tek Rilindja Demokratike për të parë dhe aty shkrimet në faqet parë për ditën e sotme. Revolt në 11 maj. Radikalizim protestave nga Entja, është ky shkrimi kryesor që referohet protestave të opozitës. Arestime farsë për grabitin e 10 milion eurove Rama kërkon koka turku, skandal shtetëror për të fshehur grabicit e vërtet të 10 milion eurove. Hapen burgjet për zgjedhjet, çfarë po planifikon Rama me ligjin e rikthyer për amnistin. To ishin titujt e Rilindjes Demokratike, do të zhvendosemi tek gazeta e radhës Integrimi, intervista e nënkryetares së Lëvizjes Socialiste për Integrim, Erisa Xhixho, kriza politike, zgjidhet vetëm me qeveri tranzitore pa Edi Ramën. Opozita kërkon vetëm që zgjedhjet të jenë të lira dhe të ndershme, por të mos jenë bandat apo krimi organizuar që të vendosë për zgjedhjet
në Shqipëri, kryartikullin e lexonit plot në faqen 3 të integrimit për sot. Intervista Flejta Gërpaçi, qëndrimi i opozitës i palëkundur, qeveri transitore e cila garanton zgjedhje të lira dhe të ndershme, të plot e gjeni këtë intervist në faqen 2. Rama shkruan dhe përmend gjithmonë policin, harron që janë punë hetimore të prokurorisë nga përparim Spahiu në faqen 5. Në të gjithë sektorët, madje edhe në shtet, Eurostat, shqiptarët me pagën më të ulët në rajon dhe Europë në faqen 4 dhe shkrimi përmbylljes, mbien investimet e huaja në Shqipëri, konfindustria nuk konkurrojmë dot as vendet e rajonit, detajet i gjeni në faqen 4. Mirë me pasurin e shtypit, përfundon emisioni Ora juaj edhe për ditën e sotme. Faleminderit të gjithëve për vëmendjen që na kushtuat dhe u bët pjesë përmes telefonatave. Ka publicitet, pas pak vjen ditë e re bashkë takojmë në tjera transmetime.